Falendera gjithve, mirëserdhët në një tjetër natë të Klanifornias. Nuk e besoni dot se sa me padurim e pres ditën e shtunë, me dëshirën e mirë për të ndihmuar sa do pak, të lini me një anë për 2 orë lodhjet e javës, shqetësime dhe problemet e përditshmërisë son të ngarkuar. Ne e dim që humori ynë është bërë pjesë e rëndësishme e zbavitjes suaj, prandaj do të përpiqemi të bëjmë gjithnjë më të mirën ton për të merituar duart trokitjet tuaja, të cilat në fakt u bën muaj që nuk i dëgjoj sepse virusi na e la karriget bosh fatkeqësisht. Dhe mua më ka marrë malli vërtet shumë për to dhe për gjithë ju. E nisim mbrëmjen e sotme, do të nisim me numrin e parë, në fakt mua si moderatore nuk më takon të veqoj as një nga personajët e programit tim. Unë ata i dua dhe i vlerësoj të gjithë njësoj, por e kam të pamundur që të mos shpenzoj një kompliment për një kolegun tim moderator, i cili është unik në botë, sepse i jep zë, jo vetëm emisionit të ti, por edhe siglës hyrëse të programit, Opinion. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të nderuar shqiptar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Opinion nga unë Gilbert Fevziu, njeriu i cili në jetë ka vuajtur vetëm dhe vetëm nga një sëmundje tek, nga modestia e tepruar. Për këtë arsye, nga modestia ime unë kur nuk do publikoj në Instagram videot e fanseve të mia femrat të cilat shkulin flokët për mua dhe më thonë Gilbert, Gilbert, Gilbert dhe shkulin flokët. Kjo dhe për arsye solidariteti me kushërinë tim i cili nuk ka flokë dhe nuk mund të përmendësh litarin në shpinën e varurit, domethënë njerëz që shkulin flokë ai s'ka flokë fare. Nëse faleminderit gjithë shqiptarët që na ndiqni Klan HD, Klan Plus, Klan Maqedonia, Klan Kosova, Klan Malizi, Klan Çamëria dhe së fundi Klan Alcatrazi, i cili ishin burg i braktisur, por me arrestimet e shumta që po bën për shkak të protestave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të mbushet plot. Gjithashtu, ju që na ndiqni në Klan Casa de Papel, Klan Breaking Bad, Klan Game of Thrones, sepse kemi vënë aty për Jon Snow te muri, një klan që na shoi lajmin çu duke ruajtur mos vinë ata e gërsira kështu. Menjëherë do t'ju jap disa këshilla për Covidin, ju kërkoj ndjes për laspusin, disa këshilla për Covid-19-ën. Atëherë, duket sikur pandemia erdhi fundi, por në fakt si ka ardhur akoma. Tani që fillon plazhi, të gjithë burrat keni një arsye perfekte për të larguar vjerrat që nuk i shihni dot me sy. Shkoni në plazh, bëni foto me 30 çok, e dërgojani vjerës në WhatsApp ose në Messenger, se s'parë që. Në dërgojani do me fotografi dhe thuaj, mami të dua, nesër do vinë aty për drekë, dhe ajo me njerë do e marri telefon, dhe më sa pafësha kushturati, se ka me nduesh ke kap Covidin, këshu edhe, dhe s'ka për qasur. Me njerë, i lëmë të buda dojqe. Kalëm në të stuar në tonë të parë për sot, për herë të parë në studio në Opinion, nga unë Gilbert Fevziu, se në Opinion e tjera mund të këtë qenë. Zonja Rodina Ajdari, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, Blendi. Është kënaqësi që unë të jem këtu ekskluzivisht për të folur për reformën zgjedhore këtu te ty. Faleminderit. Faleminderit zonja Ajdari. Tani e di gjithë planetit që nuk jam Blendi. Blendi nuk ka kështu. Nga këto gjërat e zeza i shikon këto që quhet këto Blendi nuk ka. Unë jam Gilberti, kushuri i tij i parë. E di shumë mirë këtë fakt që ti e kushuriri atit, se për këtë punë kam bërë specializimin jashtë. Unë kam ardhur dhe i kam të gjitha këtu, por e thash këtë për arsyen, sepse ta marrin kamerën ku e kam, ta marrin vesh të gjithë. Jam dhe unë kushurira e parë, kushurira e parë e Rudina Ajdarit. Jam Blerina Ajdari ekskluzivisht këtu të këty, të lutëm shumë. Po regjia, po qa bëni shumë, që pëse s'keni si Lurë Dinajdi, që shë këshurje parë? Që bëm këshurje emision këshurin që të parë gjithë më burit. Qa është kë mua betë mu? Okej, me që ju bëk shumë, me mua betë me këshurin që të parë, ju lutëm, mirë pristi me i duar tërkite nga to falso tona të fude një regjia. Këshurin e parë të parit të vëndit, zotin Danez Meta. Po shiko, se nga trove, mirë mbrëma gjithë, po e nga trove, jam unë i pari, jam kushëriri parë, po jam unë i pari i vëndit. Dhe unë vi këtu, nuk vi si këta, vi me duar plot, me fakte, me gjitha to fakte, ja, shiko, kam fakte, sepse programi im ti, zoti Fevziu, filon, dhe më thonë, diku në mes ka një basic procedur shooting. Basic procedur shooting. Pra, është një program i detajuar, me gjitha te do të kemi mundësi ti elaborojmë këtu në emisionin tuaj. Ju falenderoj shumë për ftesën. Regjia, më hapni një
sondazh mbrapa, sa mund ta ket IQ-n zoti Danes Meta? 1, 2 apo 3? Do të them që i bie. Sa një laps, sa një stereolaps apo sa një rezervë? Nuk di çfarë. Kalojm tek i ftuari i tretë person te zoti Kreshnik Spahiu, ju lutem mirpritjeni, se është miku im i ngushtë. Shqipëri etike! Wow! Mos vërtet të thënë. Shqipëri, ha? Sa për t'i dhënë pakritën, përshëndetje shqiptar, përshëndetje Shqipëria, përshëndetje Berdi, përballë me kam një mbetje politike, le të themi një fekal politik, është ky zotria që nxjerr manuale përdorimi, nuk e di çfarë ka, por çka ka dhënë. Program ky mos zotri. Është turpshme. Është program është për një Shqipëri më të mirë, pa po ku dini ju? Berdi, të lejo të them edhe diçka. Unë ta prisha traditën sepse do unë se kam thën, po kam 3 muaj që fshihem, edhe unë jam kushëriri Kreshnik Spahiu. Nuk jam Kreshnik Spahiu i vërtet. E kam emrin Kresh, po si jam Kreshnik. Ja, ja, fshien po pas qan... identitetit të tjetrit. Po jo më... Fshien jo. Edhe e kam thënë po me fakte më zotri, që nuk njerëzit fshien, ja ku e kam thënë, e dija, ja ku e ke, adjustementen se ting. Adjustementen se ting. E kam thënë që ta të fshien. Zonja Ajdari, se fjasë më rrju. O, zoti Danes, zoti Danes. Të kanë qëlluar në njërë me atë manualin fityr. Po ta hoqa nga dora, ta plasa në faqe. Po pusho po temë qa faqe, bolë të shi. Dër, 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 dër. Maskarat, zoti Danes, ajo që ju paraqisni në këtu faktet tuaja janë maskarat. Më lejo, po ju lejoj. Njeri, më lejo të them që përsa i përket reformës zgjedhore në Shqipëri, më lejoni të them që është pak a shumë si kjo situatë që unë do parashikoj, më falni, do parashtroj këtu ekskluzivisht në emisionin tëndë. Është njësoj si kur ti me zemra ime kesh pasur një të dashur dhe gjithkohës ajo të thosht të ty të dua, të dua, të dua. Dhe në momenti që ti do e propozoj atë, po më po, më të shiko ashtu fare, ti do e propozoj për martes, ajo do të thoshte nuk dua të martes. Ajo është gënjeshtër, mor. Po këta i ka marrë Edi Rama në telefon dhe i ka bërë presion. Po, po, e ka me faktën, po, i ka marrë telefonin, shikoj, shikoj tu telefonatën që e ka me fakte, mor, të ndëruar teleshikues. Shikoj keni. Na lexo, na lexo. Sonet sticking e camera control unit. Ja. Sonet sticking e camera control unit. Ja, shikoj çfarë komedie. Ja. Më vjen e ka me fakte. Ti je tartabiç politik zotri, me lejoni zonja Ajdari të lutem. Shqiptarët nuk duhet të dëgjojnë budalliqet tjera. Ju lutem, zoti Kresh. Zonja Ajdari, ju lutem, ju lutem, zoti Danes, ju lutem, se nuk prezantuam gjithë panelin. Ju lutem, një duartrokitje për zotin Ajri, është kushëriri i parë i zotit të gjeni. Zotit Ajri, në mbrëmë në qëtë njadë. Atere, ju lutem me dy fjalë për parë se të kalojnë dhe të shkjellojnë. Që me ndonë ju për reformën zgjedhore? Ja, bugur, qartë, po pastër, pa gabime. Jeni ja, me një shëmbë, zoja Dari, unë jam dakor. Që është kjo, kush është kjo, mërë zotit? Tu s'ka njeri, mërë një. Ja, shikon. U nuk ka njerëz, more, ka me fakte, more, këte që s'ka njerëz. I ka qoruar politika, këta, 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 bishë. O, ti s'pa ju, bazik procedurës e ti. Bazik procedurës e ti. Dëgjo, dëgjo, kalu e dalë fasha, color design, mëse ke bërë këshu që se vetë bardë e zi. Se shë zotin Ajri 3 metra bura, dhe. Tani me këto njerëz, zoti Ajri, o, zoti Ajri, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, dukoj ndjes, ju lutem. Fal, fal, fal. Ju dhe mi shtërngoj dorën, nuk ka nevoj, falem dhe. Zoti Danes, fal, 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 fal. Lëri falje për në kishë për në gjami të lutem, shumë ka mardhur ekskluzivisht këtu. A i sa po bërë një deklarat të gënjeshtër, sa po tha që me fakte nuk e disë nga i nxirë, që Edi Rama, ama Rama, si e ka i, se kam shumë emocione, ka numrin tim. Ja, ja. Nuk është e vërtet fare, mund të ketë soje, soje, lopa i, por numrin tim të Blerin Ajdarit nuk ka. Nuk e ka, po fakte tu. Meta, po meta, zoti Meta, Danes, zoti Danes, më falë, bërë është e turshme, ta janë gjithë të blerë Berti, të blerë nga politikanë, vetëm mua, Kresh pa iru në Shqipëris me dy krera, nuk e a blerë njëri, nuk bletë kresha. O, që shkyma shtrim shumë. Êshtë e vërqe, o, zoti Danes, dy lutëm, o, zoti Danes, për i lutëm vë buri dhe, o, dajë me radhë. Zoti Spahiu, me leoni në emër gjithë shqiptarët, ju falenderoj sepse keni bërë një super deklaratë.
Juve si shpjegohet që nuk ju ka bler asnjëri apo thjesht skardha si ofert Berdi, skardha ofert. U mendoj se ke pas pazar të lartë që nuk e bler. Jo, ma si si mora si skardha ofert, po lere mos janë mashtrusa po mashtrojnë këtë popull. Ky popull që ka 30 vjet që mashtrohet sa lart e poshtë atje. Shikojeni këtu, unë i kam me fakte zoti Felziu. Më fal sepse ja ku e ke. Ata çing dhe vi funder. Ata çing dhe vi funder. Jo, zotrina, shikoj. Po ja ku është? Çfarë? Ja pa fakt. Ata çing dhe vi funder. Shitur, artikulimin, dëgjoje si artikulon anglishtën e shpivën. Me fakte ke 20 minuta që na ke qarë kokën. E di si është më abeti. Me fakte të tua janë letra që nuk diti artikulosh. Sepse atë që ke ti në mendje ka thënë kjo. Baj fort kushtetutën edhe përdore. Mos e plas ashtu kushtetutën. Edhe përdore kushtetutën. Ore, ore, lyt politik, ore, do traf. Që do më zotri? Po put, po qa domo, qa domo, shtrin tokën, jo, jo, shtrin tokën, Berlini Morat, po të tesë, i pari vëndi tu, ajo zonja atje do të bëhet deputete ajo. Edhe qa pas? Po, duan të bëhet deputete se i ka me fakte, ja ku e ke, tu rezervë dhe desplaju. Tu rezervë dhe desplaju. Farë togë, më qarë thumë, zotri, o, tartabish politikë. A mundem, ti zoj. Marcel, desa i, më falë, zotri dhe zju, ti zoj. Ke vetëm një mënyrë për të bërë deputete. Vetëm të bësh me partinë e gruas së kushëririt tim të parë me LSI-n. Zoti Danese. LSI, forcë parë, LSOR, fi, forcë pafarë. Shumë. Jemi mbret, dëgjoj. Ky duhet ta di kush di gjë kryesore. Dëgjoj ti ta ditë zonja Ajdar me do të bëj. Rama në lista nuk vë vetëm deputet. Bën lista gjyqtarësh, bën lista prokurorësh, bën listat e ekipit të Bylisit, të Ballshit, i zgjedh ai futbollistat 11 që ne pash do dalin në terren, e kupton, po si shet në shet. Po kampion. Po sigurisht po. Sigurisht po se ja kanë lënë Shqipërinë tokë të lirë këta. Tokë të lirë këta. E pse nuk ja kanë lënë tokë të lirë më bujë. Se ja ku e ke? Ja ku e ke tokë lirë ku thonë. Kushuri jot pra bëri marrëveshje, do ka me këtë tash. Do të dosh një fantazi. Adjusting the black balance. Të white balance. Ja ku e keni. Është tokë e lirë Shqipëria. Ja keni lirë. Se bëjt shëshë gjejt për shëshë. Zoti Danes. Të lutem shumë fakti që ti ngrihesh. Nuk ke të drejtë. E kupton? Nuk ke të drejtë fakti që ngrihesh në këmbë. Fakti që flet shumë e fakti do të thotë që nuk ke të drejtë. Dhe unë, deputete jam dhe nga reformës që... Ja, se vinë këtu edhe... Ka emocion, normal që do kjetë emocione... Po që qeshit me popullit ta? Por para një... Ja ku e ke, diagnosi sur. Qarë thua më zotrimë, qarë në to që thua? Na, be parkur me këtë maskarat të fliqur të artikulacionit... Eshe turp shumë kjo Berdi. Berdi, më kifuar e panet të turp shumë. Kam qesh me lotë, sot dhe me thënë, kam tre njerës e tre bashkot i mletë e kanë a i kjumë si... 3, 2, 3. Sa i bjetë 8 në totale, kupton? Më i mëndë që është kështë shkopin ka mund shumë. Po ta vësh shkopin ta pjesë për shumë. Sa bëjnë 7 shumë për 7 e gjënë, thot 29. Kryetari partisë demokratike, thot 7. Qëtë si ja pjetë tyra me karate, majmun? Bota të futa gjistin hundore. Po me lehë, ku e ke kushtetutës? Ja ku është. Qa kushtetutës? Ja në i tregonë, anë dini fakta. Ne, është një nga nenet e kushtetutës që po të posishin ne t'i zbën emision. Ha, ma qa, ku është? Ja ku e ke, është me foto. Ja ku janë fotot e kushtetutës. Më fali që... Ja ku janë... O, zoti Danes, o, zoti Danes. Se dreqin e ke kushtetutën me ilustrimi e mërë bursi... Po sepse ka marrë variantin që kuplot me lesuflat. Atërë, ju lutem, të gjithë shqiptarë këtë do që ndodhen, numërin tim telefoni e keni, sondajin e keni, ka filluar Bundesliga së rishtë, ja fillon dhe La Liga Spanjole, janë fillon kampionati italian, fillon të gjitha, ju lutem, qëfar të keni ndeshet sigur të dërgojni në pojo nuk e din sondajin tonë, ka dhe me një lek, sepse këshu i kemi halet, vjen Behari për para. Falenderoj zonjën Blerina Ajdari, falenderoj zotin Kresh Spahiu, falenderoj zotin Danes Meta që i bje kushtetutë, të sigur është qypë se ta futa një me këtë në kokë, dhe sigurisht falenderoj zotin Ajri, këshuriri parë, zotin Gzjeni. Ky ishte opinioni për si vjetë.
për sot, se thash për si vjetë, që a themë, kjo është e opinioni për sot, falem deri, në ndoj që shqiptarë, ndoj që ndodheni, dhe i, më tharoni, në qofë se motra juaj më do, unë jam i zënë. Natë në mirë. Besoj e keni parë që kemi vendosur t'ju tregojmë pra paskenat e filmave të vjetër shqiptar dhe kjo vjen sërish nëpërmjet bumistit ton, që për hir të së vërtetës nuk është edhe ai shumë i duruar. Ndiqeni. Val, një sekond. Edhe një herë gjeli t'lutëm se s'ishte mirë. Po. Ec. Jo, kam një zhurmë avioni. Edhe njerë gjeli, tutëm. Edhe njerë. Gati, aksion. Nuk dua të martohem. Një brënda, se do të brënda. Fëmi të vdes. Një sekund. Po, aman mërë me këto të vrarët, se na morët shpirtin në bursështë edhe film familjar. Ka fillu filmi, po mbaron 60 herë keni vrarë dhe tani. Po, meni pak më qetë, më është komedi. Ska nevoj tjetë me të vrara. Falë. Vazhdojmë. Zbrit se natur prove, zbrit se të shojnë botat prit për ndi atit. Aq më bënë, duke më tasë që ta marrë i vestigjit. Në të vrësh! Më falë, po martohemi se na vdiq kuj martohemi, po martohemi se s'te gjenë gjë. Po martohemi si që qua? Në mirë të vdes! O, mera ty që the mua vdis! Po nuk bëndo dasën pra, sepse është koronavirusi dhe nuk lejon qeveria dasën. Po pra, s'ka faj tjetra. Nuk bëndo dasën, as fejesa, as dasën, as junet liqe. Jo, po nga që po e mendojnë. Aksion! Ka lezete të tjera? Të mbaje këtu. Ti tani, do të bësh atë që bëjnë vurat. Nja vurave duhan si baba. Ashtu të keqe. Kat, stop. Ej, një sekund. I keni dhënë cigare për vërtetja ti kalamanit. O plak, është cigare për vërtetja. është cigare... Kat, ha, thash, a thash, ja morët shpirtin, futu dhe i kopurën brez, thash di. Po, së sot ima, po është i vogën, po është i vogën, po është i... Ka motor, aksion. Bije dali. Fal, stop, trutem, gjeno, ma vici godin, Ej! Po i keni dhënë alkohol për vërtet i djalit, mo. Po çfarë bëni kështu, mo, cigare po, alkohol po. Po e mbytët mërë këtë fëmi. Po është... O, e bo, gëzuar. Ta që më fajnë, të dhe përë. Gati. Shkri në mëllo! Ta të të mbysh! Ja. Natën e parë të martesës do të të vrasë. Do t'ju vrasë të gjithë dhe në gjumë dhe do t'ju djekë shtëpinë. Më fali, ndërprite pak lutem. Më jepni 2 minuta, shkaj pak në banjë ose... Ose shtriga në pralla. Më fali. Njerëzit që ka një stil jetë jo dhe aq të shëndetshëm, ka një prirje të çuditshme të bëjnë gjithçka për të shpëtuar ndëshkimeve, edhe kur e meritojnë një të tillë. Ne kemi pasur idenë se njëni mirë luprin që fliun ton të rakis, por një aftësi tjetër të ti, askush nuk e dinte. Do ta zbulojmë sot. Stop! Policia shtetit u mkryt detyrës dherë ditë në funit. Një respekt e jam. Fikin një pak makinën, zotni? Ha. Fikin një mu makinën! Direkt më sërën. Fikin mu makinën, shkët po të të mikët, kejtë tjetër në shkëtë, si po! A. Fik makinën, a. A, pra.
Atëre, pytja parë. Pse levizni pa masa mbrojtse pa mask? Urdhë? Pa mask, mask! Jo një, kam dy maska. Ka i problema, shef. Sa herë vi këto maskat? Ndodhin aksidente publik. Ndodhin aksidente, a? Edhe, e, ja, kam dhe këtë tjetërën. A, sa përpër, si da mos kjo, kjo të mbron nga koronavirusit, mbron e ka buta lejt. Dy maska pra. Po, e ke bezdi me ta vu tubin? Jo më shef, nuk e kam bezdi. Thjesht jam i smur, nuk ma pranon trupi. Pa merak, i ka morë masat e dirama. E ke bezdi me hongër tubin? Veç di më zëmërzit. Ta morim ne tubin. Qa? Analizat e urinës. Analizat urinës? Ke për ti bota shik, ke për t'ma mu shik me shurë këtë, si t'boj analizat, a ke pi, as ke pi. A e di sa keshim vjetë, do duja shumë t'i mosha, si që ishë po t'a them dhe më dhenë, po e kam të pa mundur t'i bëjë, sepse unë jam me diabet. Po të po nëzora qiqën, në koma 6 muaj. Si t'ja bëjmë? Se bot do t'a shte, ha? E shte pa mundur, jam smur, jam smur. Jam smur, e? Me të lutë, mos u mërzit. Lupri, lupri. E, po të që. Kam bërë 5 analizat dhe të shi, po pa merak, ti e rast i rallë, kështu që kena për të bërë analizat e zhaku të shi pëse kotë. Qa të bërë? Analizat e zhaku. O, ba, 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 kjo është komplet dhe pa mundur. E, është komplet dhe pa mundur. Sepse, unë jam hemofilik. Që do të thotë? Hemofilik. Që do të thotë? Në qëfë se unë më delë një pik gjaku nga trupi im, për gjatë gjithë jetës, ai nuk më pushon, nuk më ndalon, kështu që i bie që unë të të vdes në dorë, dhe shef. Qa të bëjë unë tani? As analizat e zhakut si bën dot më? Ajo, unë du me të dimu me gjithë gjona të rrëtë. Unë du me të dimu, për nuk kam që të bëjë, jam shëndet ligë. Atëhere, do bëjmë analizën e 97-ës. As gjon dhe këshu e shu. Si dush, veç më zumërzit. Do dalësh ka makina, do dalësh aty ke viza bardh, e ne ke përtec më viz drejt der fund. Anë gjo, që ka për qesh? Në gjo, dali, flasim si burri burri, dhe më të papesu në jam qikë më i mosë aty. Unë jam tapë farë, se bëj do të të. Je tapë! Jam 7 balë. 250.000 lekë zumë të shqipë se kose ke po të kishtë me kishtë dhe tapë ke po këtë për të futë. Pullë ka për të futë, ma! Ma së mërzit, ma shef, lëpër e lëpër. Ma së mërzit. Ka i zjedhje, gjithmon ka i zjedhje. E jetat, ma tu i dhanë makines, mërë të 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 rrasë mrena, më të të fusë qopë, të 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 umbit, mërë të ti mërë të zhvitha, të ti mërë. Ma së mërzit, se do të regullojnë, do të regullojnë. Se i do të regullojnë? Shiko. Mere këtë porosin, do t'ja qësh babet e shpia, thuj ma dha lupri për ty. Ti do me blej policin e shtetit? Asi jam. Për je për shtet policis shtetit? Asi jam. Ti do me blej shtetin? Një. Yeah. Yeah. A është e mirë si raki kjo? 22 gradë. Puro. Por, para si të qërësh babit, të të provosh vetja. Hajde se të qojë më shpito. Lupri, lupri. A, në më shëgjosh? Po, të shëgjosh. Me lajti. Tani do të lidhemi me një personazh që është bërë pjesë e Klanifornias gjatë këtyre muajve të epidemisë. Në fakt ai nuk arrinte dot që të ushtronte profesionin e tij për shkak të masave të marra ndaj koronavirusit, kështu që eksperimentoi në një tjetër fushë si analist politik dhe nuk rezultoi shumë pa sukses. Kështu që lidhemi me shofer Yllin. Përshëndetje o Yll. E kuptove besoj ku është komplimenti. E kapa, e kapa. Te fjala përshëndetje, e kupto. Eh? Bravo, bravo, shumë batut mirë ke. Qa bën? Ha, more, ke hypur në autobus. Po, kam rregullu. Ej, shiko, o Marina. Në dorë nga servisi. Po, e dzora, po shiko, kam pagu vetëm për këto. Që i thonë për pjesë të këmbimit. Se hakun e punës ma bon pa lek. Se i kam lonë vend vetës. Për ca nere, kam bo ca ndere, dikur, e kupto? Ke punuar për këto ditë, ke punuar. Po. O Ylli, po ku je tani në shtëpi? Shpiur, në u plasëm, plasëm. A mërë se shumë pak ditë do dalësh në teren. Po u qmena më me të njajti një itinerar, më guzhin dhe me gjumit, banjo, rrim banjo 2-3 minuta, futjen balkon mërë këthesin, hecë dhe një nga banjo, dilë të koridori, mërë grunë, që e dhe në dhe me gjumit, rri qik të dhe me gjumit, të aty një 2-3 orë, op, në banjo dhe jera, e këpto? E kuptuam, e kuptuam. Po që të bëjmë, mëse, e, po se një gjova radakën time, unë që mora me këtë punë, me këtë loj punët që bëndur pisë. O Ylli, të lutëm na ke folur për zanatin tënë 20 herë.
Pa, e kemi marrë vesh, pra nuk dëgjove prindrin dhe zgjodhe këtë zanat. Po jo, o Marina, po s'është aty puna, po unë jam, drume prej edhe mësime kam qenë, ma disë kam qenë. Të merë farë më vite plaka në shkollë, i thoshtë e mësusja, Ylli, Ylli zdo, s'është e zdi. Jo me i thoshtë e plaka, ky zdi. Duke, zdi shumë, që zdi? Po Ylli, të gjo, nuk e di se sa i ajonuar jemi rrjetet sociale, po e ke parë që ato analizat të tua janë bërë virale? E di, po sa bojnë dy virale, o pi fusi tjetër që mos ke ko me mor vete këta. Pas kemi ndo një gjë interesante sot? Po! Qfar? Kom zbulu i gjot papame, me krasu politikan të rëndësishëm me vëndet turistike në Shqipëri, me qenë se jemi afër pushimeve. Ideale! Ha! E nisim si herët e shkuara! Futje herë! Lulë Zimbasha! Ha! Luli është si thethi. O rruga malore, me kthesa, pyll, Ersin, du të marrë dikush mi tregu rrugës, se s'po t'i me gjithë! Grita Tuma! Ha, po, grita o si palasa. Sharmante, blu, ne është te për në mod këto kote funit. E kape? Jo, nuk e kapa. Dasha mirë shenjë! Dashi, kom shiu im! Sa kena pi me Dashin. Dashi, gjo. Po. Dashi është fiksi plazhi Golemit. Që do të thotë? O shkëshume, plash popullor, i lirë, edhe knaqës të bomë më betë me të burin që është e qadra afer. Po i lirë meta? He? I lirë meta. Likja, një gjëhet është i likën. Likja si gjiri lalëzit. Para dite, qetë. Në drekë, frynë erë, në darkë i futë fërtun, mjesë prapë qetë. E kupto? E kupto, pa Monika Kuremadhi? Mona o gruja gjirit lalëzit. E kupta? Mona e si jala me të keqen. Jala, shkon jalë, merë me boqet, po se qatë deligjohet jetë apri shevin hikër fare. Merë, mërë, merë. Kalim të pësoj, agent Cakaj. Ha, ky është fik si plajji egzotik i Bërdënukut. Ku i bje ky? Po jo, pra është një plajji egzotik që nuk egziston fare në hartë. Plajsh kom të mos të dim, ku di unë, ku i bje? Për yudhi me cilin vend turistik do t'a krasoje Edi Ramën. Po. E drama, se në me e drama nga qenë këmëshi, nga rritë, do më thonë. Po. Nga që është i lartë, e krasoj me Dardhën. Mhm. Dardha e ka bishtin mrapa jërë si fillim. Po. O vend piktoresk, e mu lo bora, e në kur nisësh me shkua tje, thu që dreqin pata që jërë në këtë vend, si sneta në shpitime. E këpdo? Kaqkisha! Ka që kisha, Marina? Ua, të dy me një gojë. Dhe gjo, mos kujto se po ma hedhë mua, se e di që po në gortë për ta thënë. Pra, Zire! Sali Berisha! Doktori, po. Doktori. Shive, doktori, me qenë se po ma kërko, se s'kisha me ta thënë. Po e di, e di. He, kupto. Oshë si Dursi. Nga do që i të shkojnë shqiptarët, nga do që i të bojnë qefin e ty në duke eksperimentu, prap, Durrës vinë e bojnë plajin. E kupto, do këthejnë i dit Shje, ja, këto se ke bërë krasimin e mirë më duket. Pa, pa, këshu thonë ju tre lindjes, jo s'ashti pasër e s'ashti anej. E që jeni ju tre lindjes. O, Marina, dëgjo këto. Pa. Se ma e men, pa. S'ke ardhë me boj gjiro me mua si herë gjithë të ko, s'ke ardhë me boj gjiro. Do vi sa pasa ditësh i bia. Pas 4 ditësh do vi. Si do vi, po do vi se unë atjetë të ti nuk vi do të s'ma mërë maloren. E këpta. Do vi, po dhe në do bëjmë gjiro në për Tiranë. Një gjo, para se ta nezim dhe t'iku, mi bëj shumë t'fala doktor Cicës. Po pse e kejve ashtë fiksim atë? Po e ko fiksim atë, pa e sa bukur i thot ato gjojnë, ato konspiracionet, ato gjojnë. Pa i smeret veshfare, që thot bukur? Për Fatosnarën, më si folë për Fatosnarën, asha i. Nga ka mërë marë për Fatosnarën, më di që marum. Do t'i bëj shumë të fala. Fala shumë, e du shumë, a pa qaquni gjesh. Ta shi gati, nuk e nevoj mu tundë mo. Se i kom bo kom motori. Po, shyqyr, ajde pra, dhe nisimi. Si ndesh, qive? Si. Ja, ndesh. Me farën, e? Ta shi i fusin marshin e hikim. Hajde. Hop, hop, hop. Këta ngër dreqi. Ngër dreqi, bravo, miru pasi, Marina. Bye, bye. Sa va, po zemër kotë nuk bën plajsh, sot. Është i pak i ftohtë akoma. A thua? Sa e nxehtë jam ti që? Sa vite u bëm bashkë? Dy vjetë. Vitin e parë unë të dedikova komplet ty. Nërsa vitin e dytë duhet të pranoj që ti mu dedikove komplet mua. Një me një jeni shpët. Edhe
kam dalë në përfundimin që të duat mërësisht shumë. Shtetin edhe unë, shumë. E di që edhe ti më do shumë, po më të dua për te i fjalve, nuk disi të ta shpjegoj, të dua... I mbam me ato kullat binjake që ranë Amerikë. Pa. Po ti kisha të dyja të mijat, njërën do të falja aty dhe tjetërën do të mbaje për vete, pa pik hezitimi. O zota i njëri. Zemra ime ti. I shkon ato dyja njët aty? Mhm. Po ti ishin të dyja këshu plot me diamant, me florime, euro, me dolar, këshu njërën do të jepja ty këshu, pa pik hezitimi. Me njërë. O zotë, ku pa ta fatin të gjithë? I gjysë ma ime. Gjitho i gjenë në mes. Bilesa sa to nuk me aftojnë. Si kur të kisha djeli në njërën dorë dhe hënë në dorën tjetër, njërën dhe të falja aty, një dhe të mbaja për vete, e kupton? Më beso që dhe më të duaj një sëka i shumë. Jetë. Qa po bërë, qa bërë? Po pi një cigare, më zemë. Por imi se dy të fundit kam të shi. Por imi, më zemë, një të një. Por i se s'kemi ku blejmë, du t'as qaj një ti një, ku të vetë të blejmë, janë 3 km largë, jemi në të tërë. Po shpirë, një të një. Jesi ma beta shi. Po dy të copja një ti. Na. Me qa do e pi cigare, të shi, ha? Me të dhe. S'keme qaj shoqeron cigare, kotë. Shka qa të duhet? Gërgërgër. Se të qikë e për gjishtin me një kraun direkt. Hajde këtu! Brigelca, hajde këtu! Brigelca! Nëse doni që të porosisni pizza, ku do porosisni? Sigurisht që vetëm tek Sotiraj që jon jo, sepse nëse porosit atje, pas një viti vjen pizza në shtëpinë tuaj. Lidhemi me Sotiraqin. Sotiraqi! Kalimera, kalimera, o po si jeni, o po si po kalon, o po qa po ber. O Marina, o lot i bukur jeshin, o sy i bukur, o kristal, o deti jugut, po si o si po kalon. Mirë jam, ti që po bënë? Nuk e shikon loti bukur. Po e shoh, e shoh, prandaj po të pyes. Pizza e shkëlqyer. Opa! Speci, prosciutti, kërpudi. Erdhi kërpudi. Nuk po të shiten pizzat që po i ha vet apo jo? O loti bukur më shritur puna, loti bukur. Shishi, ka filluar lagja të vi aty tek ti. Po mos më bëj ironi loti bukur. Pse kështu ti loti bukur i getit? Pse kështu? Ç'sto bëra ironi më? Thjesht të thash një gjë që presupozohet të ndodhte. E po un nuk ha se smecën puna, baxhanaku im po bën kërdin lot i bukur. O po kalimera si jeni, si kalon, qa po ben? Që lidhe kishe baxhanaku? Po vetëm a i më mblen për momentin pizza. A, oke, okay. Do të thonë ti klientelën edhe punën e madhe e personifikon me baxhanakun. Baxhanaku kujdes, është klient i mirë, më blen plot 2-3 pizza në dit. Opa! E kuptoj, opa. Në rrugën e duhur je, su të jo. Raq. Ja, ja, shikon ironi prap lot i bukur, më pëlqen kur je ironizuese, opa lot i bukur, po i buza mishtore, floku i artë. Sotiraj që lash ironit, më thuaj pak, si e kemi pasur këte javë aty tek pizzeri Hala? Lot i bukur. Po. Pizza njerë është shkëlqyër, opa, po. E shoh, po më shkon dhe mua goja lëngë, tek sa rati. Opa, shia në gojë, opa, po, mrekulli. Mm-hmm. Lot i bukur, kam menduar një ide për biznesin lot i bukur? Do punsoj, do ri staffing këtu në pizzerit e Hala. Ju pres të Hala. Gjitha rrugët të qojnë të pizzerit e Hala. Shishi. Opa. Edhe cili do jetë staffi? Se sigurisht edhe unë e kam menduar që në fillim që ty mbi të gjitha të duhet një pizza jollë. Sepse ti vetë nuk e bëje dot. Loti bukur, unë i qaj pizza loti bukur. Pizza jollin mbaje për vete, nuk ju në punë njeri. O vetle bukur. O dhëmbi bukur. Okay. O supi bukur. O Sotiraq. Urdhëro loti bukur. Atë çfarë stafi do kesh se nuk po kuptoj. Do marr në punë striptiste loti bukur. Striptiste? Çfarë kanë striptistët në pizzeri? O po si jeni, o po si po kalon, o po ça po bën. Po striptisti ta sjell punën loti bukur. Bukuroshja, shala, opa, levizja, tubi. Opa! Erdhi puna. Okej, okay, se prap nuk po e kuptoj. Tani striptistet. Do të marrin motorin dhe do shkojnë të shpërndajnë pizza? O loti bukur bjond. Së prap nuk e logjikoj dot. Sa bjonde je o loti bukur. Sotiraj që mbylle. Je ka shumë bjonde sa po të gërmor qik del bardh. O loti bukur. Sotiraj. Më shikon qik loti bukur. Jo, së shofare.
Loti bukur u mërzite? Shumë. Po të kam gjan gjan? Opa, sot i raqi të do shumë. Hajde sot i raqi. Opa. Qa i do striptistet? Shiko Loti bukur, do jenë striptistet të pizzeria? Po. Opa, do ndizet furi? Po. Do ngrofet druri? Po. Do kalet pizza? Do ndizen cunat, Loti bukur. Si do ndizen cunat? Do porosisin cunat pizza me fishe e gzjarre, Loti bukur. Opa. Ose t'i raqë dhe gjatë të këshiloj 50.000 lek pizza. Opa. Se ti tërkohës kështu i siel të gjitha idetë të tua rrëdh vajzave. Të këshiloj me qënë se ke ka shumë pasion. Hap një strip club dhe lëre pizzerin. Do ke shumë shumë sukses. Loti bukur e ke gabim. Do eci me pizzerin Loti bukur. Sepse njerëzit nuk kanë parë dhe një striptiste në pizzeri. Opa klientela. As mos të nëto. Opa cunat. Po. Kena i propozim tjetër ti Loti bukur? Sot i raj, okej, të t'japu një ide, unë do të sugjeroja që ti të marrësh dy... Balerina, Loti bukur. Jo, ti duhet që të marrësh dy... Stuardesa, opa, ripi sigurimit, opa, oksigeni. Që lidhje ka ripi sigurimit? Pse? Atëherë edhe njerë, po të thosha që ti duhet në pizzerin të ndë të marrësh dy... Dy goca pra, Loti bukur, jemi dakord me këtë. Jemi shumë dakord. Dere kot lodha mune, mbyllim si lidhje. Jo, jo, stop. Të kërkon vjesh Loti bukur? Në fakt ta dhe këtë specin? U përblopsh, pa? Loti bukur, u përblopsh. Ua, Loti bukur. Ha, qëpar kishë si fund? Do të ftoj, do të ftoj për drejt Loti bukur. Si do më ftosh? O shputa e këmbës si e hirushes. O Loti bukur i ardhë, do vish të pim diçka të ngrot në dark bash? Me sotiracin? Jo. Pse Loti bukur? Do të vite klani. Sot i raq, do përvëllojsh, po fole më shumë. Po, po, se herën e kaluar, po tani si pranoj më këto shra... Sot i raq! O që marë! O që marë, po pse ma ndes kurri kur... Tregu i shtëpive me qira ngelet një ndër tregjet më të mëdha dhe më aktiv në kryeqytet. Alternativa ka shumë, zgjedhja është vetëm një. Ndiqeni se si merret qiraja në këto ditë të vështira. Çfarë është, mama? Filloi telenovela. Mos më merr mendjen me ata tani rri urtët, ka mami gjatë, sa ta shikoj mami. Ta çaf dhomën. Nuk është për ty tani, ka në kokrmoll në frut në gjë, s'ke ngrën fare sot. Qau, të kishën mame, qau qik, qau shiko, qau se e kam lënë pikën kur në lënë. Më qitë mund të lënë. Hajde, ta shi lela. Mami, mami, ka arda i gjagji që ras. A i ke le këtë muaj, apo ta zhluaj 10 minuta me shoqet prapun? S'kam të kishën mame. Mirë, po dalë po shpalatit. Shkollos. Si jeni me? Si ka lëvën të mi? Ska lege? Dobët. Ska. Atëher, do të dërmoj sot. Në dorë të ndë e janë. Mulana? Edita, si kalove? Mi fërën dhe. Falë, se. Tërsa po qifësham dhe emocion të veçantë, më duke ta mamë si djalim. Kërkojnë ndjesë, nuk e të qëtë. Më duke ta mamë si djalim. Në shkuptim? Këshu në aparencë, në profil, në veshje, syzet, flogët. Djalë e kam në Angli, u bë 10 vite që ka vajtër dhe s'ka ardhur akoma. Ti është më përshkroj një malë. Malë, jemi pakashu një mosh. Sa vjeqe ti? Unë bush 36 vitin tjetër. Fix, farë. Po emri si e ke? Fanti. Nisoj, kërkoj shumë djesë, më duke thjesht mali. Fanti e ka dhe djallio dhe emri? Po, shumë interesant. Nuk e di koincidencë, po... Nese. Ua, te... Uf, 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 uf
Disi se jam bërë prinda akoma, prandaj. Në rregull, më fal. Kam falë të bëj besë. Base jo, nuk u bëri besdishëm, po po ngjan pak çuditshëm më shumë, e kupton se po të prind. Kërkoj shumë diës. Thjesht më duket se tek dy unë si kam prindrit e mi e kupton edhe dhe mua po më krijoni far emocioni si thosh se ty të mungon djali, po mungojnë prindrit, po kërkoj shumë diës. A mund të kërkoj vetëm ndër të vogël? Vetëm lek pas kërkot. Jo, mos e vrit mendin fare. Shiko, a mundën thjesht, domethënë thjesht për kujtimin e djalit tim, thash se më ka marrë shumë malli. Kur të kaloj aty te dera, a mund të ta bëj mirupafshim zemra babait? Ka problem? Më fal, a? Si ta ke? Mirë, në rregull. Pa prish punë. Në rregull. Thjesht një mirupafshim zemra babait. Po e ke, se të kuptoj nga mosha, e kupton edhe. Faleminderit. Ka ikçun. Faleminderit. Do të them edhe unë mirupafshim babi. Çfarë duhet të thjesht mend? Po mirë. Mundem? Po, faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ja dhe këtë zotëri. Faleminderit. Edhe një kam betur. Ja, ndihmo pak lutem. Po pa tjetër, urdhra. Faleminderit. Miru pafshim zemra babit. Miru pafshim babi. Pafshim. Sa në gjithë mërba. Në u bërë nona me të të burra, si kalohet një. Kalohet që i të po betur. Pa tjetër. Okej, okay. Atër. Totali. 187. Super. Mbaj 2000 të 18. Jo, nuk më kuptove. 187.000 lek të vjetra. Kush ato çokoladat e mia? Çokoladat. Vjen leje aty me Lali. Jo, këto 1600. Shana, shumë... Zotri dhe njerë, ata kushtojnë 1600 lek të vjetra. Totali është dhe për të gjithë pazaret që bëri babai juaj. Më tha, i paguan djali im të gjitha. Cili baba moj? Zotria që i thap një pafshin babi. Tuman Kuqe, një ndër perlat e muzikës shqiptare, një melodi rrënjosur thellë në identitetin ton, dhe që jam e bindur do të mbetet gjallë ndër breza, vjen tani në Klanifornia. E interpretuar në një variant kretë ndryshe nga Pier Noshi dhe kitara e ti. Zonja dhe zotrinë, Tuman Kuqe, për kënaqësin tuaj. Thank you.
të mija kushito, që s'jam i zoti përto. Vend të mija kushito, që s'jam i zoti përto. Qenë se situata e virusit ende nuk po kalon, ne tani do të lidhemi me doktorin më të famshëm në Shqipëri, ai duket se diçka ka zbuluar për t'i dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë këtij problemi. Ai është doktor Perikliu. Doktor, përshëndetje nga Marina. Përshëndetje mi mbrëma zoti Agim Bajko. Pa bash përshëndetje nga Marina, ta thash emrin. Më ke thënë emrin, më ke shitur emrin? Ku t'ja shite emrin tim? Je shitu dhe ti? O, zot, lëre. Ku t'ja ke thënë emrin tim? Ç'kemi ndo një të re? Asgjë mirë, si keni qenë ju? Ç'a bëhet në gjëra i monda? O, doktor! Ç'a mbytëm? Se kanë filluar mushkonjat, thashi edhe, s'kam nga ato këshu. Po pse i mbyt me çekiç? Po s'kam nga ato këshu, fap. Okej, mësuaj pak, cila ishte e reja që ti doje të ndaje me ne? Dëgjoje, Gjinalda, më në fund... Po, dëgjoj, nëse, më dëgjoj një gjë, nëse ty nuk të vjen emri, Marina, mos mësuaj asë një emre, lëmë si pakt! Se si e ke emrin ti? E lëmë si pakt! Po, si e ke emrin muj? Po, Marina, pra, si e kam? Marina? E! Okej. Vazhdoj, me lëmë si pak, do t'a the Marina, po se ke gjithë si e mërë, të dish. Pa Albano si të duket. Baja, vazhdoj. Unë e gjeta mënyrën për t'a zhdukur koronavirusin më në fund nga planeti. Vërtet, ti ke zbuluar vaksinën? Jo vaksinën, jo. Vaksina së gjë, vaksina është që t'jep imunitet të përkoshëm. Unë kam shpikur kurën. Po, kjo është një super lajmë. E di? I bje që me pak fjalë, njerëzimi do të shpëtohet. E di? Atere na e të rëgohë, cila është kura? E di njerëzimi do shpëtohet, që është e unë e rrë 36 që e shpëtoj njerëzimin. Po, mi majnë kredit e ta, fatos nano e pullum biperon. E lëm, doktor, e lëm. E mbamën, dëgjo doktorin të ti, e mbamën ku ndodhi ajo kriza e Kuba, kriza e raketave në Kubë. Unë kam qenë 3 vjesë atë e. Okej. Po përdoa telepatin ti me mendoje, dhe i folë ati generalit të husë që mos ta jithë bomën atomike. E lëm, dalim të kura, konkretisht. Kjo na intereson tjetër. Dhe i moj vlerat Gorbachovi, si këndërui Gorbachovi, tha mos e bërë. Si e zbulove, ku e zbulove, a e ke provuar të gjitha duan të ti për kurën. Po, Marina, dëgjo, Marina, e shikon të thash emin. Bravo. Dëgjo mua këtu. Vajta vullnetarist u infektova me Covid në med vetë. Që të isha i sëmurë. Bra testin, dola që isha me Covid në med. Dhe provova ilaçin që isha i bindur që do funksiononte. E provova dhe funksionon të hejsh Covidin për 8 orë. U përpoqa të reinfektohesha prap me Covid në med dhe nuk më zinte më. Mora një bidon 2 litrosh me Covid dhe piva të gjithë nuk më zinte. Cili është ilaçi? Të lutëm na e thuaj. Ilaçi është gjëja e parë që të vete mendja kundë Covidit. Urin, urisi. Po si e zbulove ti këtë, se nuk e kuptoj. Pra, po është e thjesht, po të ishë 2 minutat me ndojsh, qa mund të vrasi Covidin, gjëja e paqeve të mëndja, urin, urisi. Po nuk ishë ka në askujt në mendje kjo gjëja, që të marrë dhe të provoj... Urisat janë këshu si flusa, rinë këshu vrimave, gjërave, nuk izë gjëre, kupton, qajnë togë në gareziku, këshu papë, dhe me ndova urina e këtyre, duhet të ketë taftësim që i shmanget virusit, e kupton? Po, dhe ti... Doktor, dhe te... Kemi një hardhi rushi këtu jashtë e ditare e spitalit e ka shumë shkonja pandaj. Edhe këshu, ka pijë gjithë të ditë urinë urisi, ka ca efekte ansore. Cilat janë? Për shumë rezikon këshu paralizë faciale, të dalin këshu nga këto qaje damarës, gjërash, mëlqia të shkatrojët komplet, të kryojnë ulqera të avancuara, gjysë matrujt nuk të funksionon. E të tjetë, po Covidin e shërëm për të shëruar. Në gjithë ju që e dëgjuat këtë kurën, të lutëm shumë mos e provoni. Nuk e ka e duhe. O njerës, është e vetja mënyrë më të sëmueni. Mos ju kontrole fatos nara Covid. Pini urin urisi. Pini urin urisi. Zbuloj një kur tjetër. Pini urin urisi.
Merni u inuifi, pini u inuifi. Merni u inuifi, pini u inuifi. Do një kovit, merni u inuifi, pini u inuifi. Merni u inuifi, pini u inuifi. Okej, natën e mirë, doktor, natën. Pini u inuifi. Natën. Është fiks orari për të informuar me lajmet më të freskta dhe absolutisht të vërteta të më të madhe të parritshmit shkumbini gaqës. Ba be be bi bo bu bu. E ba be be bi o bo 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 bo. Ai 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 ai. Pu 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 pu. O ku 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 ku. Ja pra të ndëruar. Përshëndetje. Përshëndetje të ndëruar shikues. Op. Djali kablave. Tu, shpejt. Ore gjithon, çka ka? Dërzo armët, ndrim programi. Lajmet i jep djali kablave, gaqo. Një sekonda. Po kur na erdhi kjo ditë, po. Një sekondë. Kush i jep lajmet? Djali kablave. I jep ky lajm, po më hiqni mua nga lajmet. Çfarë thuat ti? Kë provokon ti? Gjithon. Dërzo armët. A vash ti ore mos unë, si to ka shumë tjera, o kablis. Një sekund tani, o Altin, qarë pëndot të? Qarë shaka kjo, qarë pëndot? Ti ka qo, po më 160.000 lek sa zbe, jo lajme që i qanë. Qanë lajme ti, qarë po bëni këtu, u bërë po? Përshëndetje të nderuar miq, nga unë shkumbini gaqo. Po nuk e shkumbini gaqo, qo nga karrikja ti ore, tut kur? Hajdi nga studia ime, qarë bëni këtu? Jo mërse, unë do barokën. E, që mërë tregon mua, ta futa stire lepsin në veshe, ju bëjnë aftër lunë. Zoti Gaqo, ishe shaka. Hajde djali ka bërë. Hajde se fillon. Qa janë të humore, më Altin tani? Qa janë të humore, o Altin, qa janë të humore tani? Qa bëni? Sigle gati. Po qa sigle gati, si më provokon tani? Shkumbini gaqo, do këllë që tje shkumbini gaqo, o Altin. Si ma leon këte zorra gjivën e kaplove të më vi këtu. Êshtë logo serioze kjo? Gati sigla. Sigla, jo ma po, pir. Sigla kur se mun. He, bëje siglen ti. Tantara, lesh, nuk duhet vazhdojnë. He, po nuk duhet vazhdojnë. Qa e mun? Lolo? Kushu ka futur, Drini Zeqo apo Rejs Qiqo? Kushu ka futur, më trego? Reizi. E po thuaj Reizi, të lutem, në bëjnë aftën unë. Mjaftani, që në të shaka, hën filloj edhe njerë si gati. Gati, tën të rën. Tën të rën, lesh, nuk dua. Kur të dua unë, tani dua. Përshëndetje të ndëruar miq, unë jam Shkumbini Gaqo dhe do t'ju njoh me edicionin informativ të lajmeve. Në tremujorin e fundit, pritet të hidhet në qarkullim moneda 10.000 lekshe ose 100.000 lek të vjetra. Njerëzit thonë se asgjë nuk do ndryshoj me hedhin e kësaj monede, sepse shumë prej tyre nuk njohin 50.000 lekshin, madje as 20.000 lekshin. Nga hënari fillojnë punë mjetet e transportit publik, më në fund do ridëgjojmë sërisht klithmat që në mbaj gjallë, hajde dursi, hajde Vlora dhe një se ikëm, hajde Fieri, gjash vëndsh, etjere. Më në fundje lajmi mirë, Tuna dhe Dafina Zeqiri janë pajtuar, urime dhe jetë të gjatë. Zbulohet më në fund se çfarë ka menduar Eli Fara gjatë pandemisë, me zi pres të kthem në punë, lumë si ata që punuan pa pushim. Është momenti intervistës dhe lidhjes direkte, më njoftoi nga regjia, nuk do kemi më Zotin Basha, pasi kemi dështuar në mënyrë galopante me Bashën, do kemi presidentin e Republikës Shqipërisë, Zoti Meta, i cili na përshëndet live tani dhe ka një mesazh për të gjithë. Përshëndetje, Zoti Meta, mirë se erdhët në studio lajmeve. O, Zoti Meta në plazh, po vraponi bukur shumë. Çfarë po ndodh? Zoti Meta, ju kanë ngecë figura, nuk po levizni më. Zoti Meta, keni ngelur me gishta, me duar lartë, me 10 gishta, qarë do të thotë kjo? Mos është një mesaj i koduar për publikun? Zoti Meta, ju kanë ngecur video, o like. Regjia, shikoni të farë, o Ilir.
Levis më mbra pa njerë, në base vjen vala. Zoti Meta. Po? Ja, shofim Zotin Meta, më prap po vrapon. Po qesh, prap me duar për pjet. Kush e mërvesh, problem linja, një ngeci vala Zotit Meta. Zoti Meta, falimderit, like. Na dështoj dhe kjo lidhje të ndëruar shikues. Vazhdojmë. Amerikanët kërkojnë reform në polici, përgjigjet Trump. Ja sa të mbaroj reforma në drejtsinë e Shqipërisë, pastaj shohim me kismet. Marrin fund, më në fund, thashë themet, shrishfaqet Kim Jong-un pas 2 muajsh që se pam gjëkundi, a i tha se kishte qenë parukeri, po rregullon të flokët, ma bëni alal për mungeset. Mësohet se 880.000 vënde pune u humbën gjatë koronavirusit në New York, u bëjmë thirje ne shqiptarët New Yorkesve të rinë të qetë të aplikojnë për pak në luftës dhe doja dalin shkëllqyër. Të ndëruar shikues, ky ishte edicioni informativ dhe për sot. Më lejoni t'ju përshëndes, sepse unë do iki, nuk do jem më këto muaj, do bëj dhe unë pak plazh, do shgërryem dhe unë në plazhet e jugut, atje me guriçka të deti kristal, të aty ku çmimet kanë vajtur në të sëmës, do bëj dhe unë pak qef. Ju dua fort, faleminderit që keni qenë me mua dhe ju kam xhan, shkumbini ju ka xhan. Natën e mirë. Altin, të lutem, ma prishe humorin komplet sot. Unë doja të bëja një poezi për njerëzit. Ta mbyllja me lezet. Jo kështu si. Të lutem, ça ishte kjo Altin? Ishte shaka. Pa qanë këto shaka tani, po ti mo ti kablisti, pëse mi bën këto tani? Po mua më thanë që do më rrite e roga, mo zoti gaj. Po qa ditë ja për shkaj? Ja, shef, mirë ta bëjnë, të thonë s'pju. Po talën, po talën. Po talën, ja, ledzoj e lajmin, ja, me ledzoj një lajmë të në tre mujore në fundit. Ku ditë ledzoj shë lajmë ti, morë? Në tre mujore në fundit të vitit? Po pëse e trash zërin, mo, pëse s'pleci si vetë, mo? Në tre mujore në fundit të vidit, pritet i dhe në qarkullim, kartë monedat e parë 10.000 lekësh. E parë, ato robje, po si parë, e para. E po do mësoj mo dhe unë, se dhe ti kështu gabim e kemë nësiri. Po si mësoj mo, qa është kjo, shkollë mësimi këtu. Hajde të lutem tani. Mirë, më falë zoti ka që. Altin uniki me pushimet. Do bëj qik plash, do klashe. Hajde të tjapë rosakun. Kë rosak? Rosakun. Ka një rosak shu. E, ma ki më rakë këtë djallin e kablo, është djallin mirë. Pavarësi se ju e provokoni, është djallin mirë. Shpak s'pion. Sa do të rritemi, prindërit do të na shohin, do të na duan dhe do kujdesen për ne gjithë një sikur të ishim fëmi. Por, gjithsesi kjo nuk do thot që të bëhemi barë, sepse kanë edhe ata një jetë. E, thonë, drejtë, thonë. O per lat! O lati! O ma bëja! O qike këtu, hajde të baba qik, hajde baba! Hajde baba qik. O ma baba qak ishe. O s'pa e hap që s'pa e hap këtë ka dosh sirtare ose u të shmenda ma burë. Qil këtë sirtare? E, ma e hap do t'i e. Hap është mund baba? Jo! Mos! U vërtetua a birë. Kush mërë babë? E të mërsh me djalim. Ti e i përzgjeduri. O babë, qa e të më thonë babë, se po më tremë? Qëtë se o djalosh? Ti, mërë djal, je i përzgjeduri onë. I përzgjeduri juj? I botës. I zotave. Qarë thu mërë babë? Të tregoj një histori, babë. Po mërë babë, më thonë. Nuk duhet të ta kisha thënë asë njërë, por ja që duhet, sot, duhet të ta thënë. Më thuj mërë babë. Ti nuk je djali jonë. Unë dhe gruaja ime, kur ishin të rinjë, deshën të bënim një fëmijë, po nuk mundëm. Pse? Ose s'kishim internet. Dhe vendosëm ta adoptojmë. Dhe të adoptuam ty dhe mirë. Mu? Po. Qetëso. Starja jote në atë kohë, në tha që ky do jeti për zgjeduri. Po, ky do jeti aji që do dalë në jetë dhe do hapër sirtarin dhe aty do gjendet arma jetës me cilin aji do luftoj të keqen.
Babe, çëri do të bëjt ashtë se jem... Ti, mor birë, du të qosh tani dhe du të hikësh nga sytë këmbët, të largosh, të gjesh një punë, dhe atje të marrësh fuqi, dhe të luftosh të keqen, të luftosh që gjithë dhe dalësh fitimtar, sepse ti je i përzgjedhuri. Qo, birë? Jo, direkt, babe, kompë... Din, largohu, birë, lufto, lufto me të keqen. Ate kom për të bota shim, babe, do dal, do kërkoj pun, se kom për të luftu të keqen, se unë jam i përzjedhmi, e në unë jam krenaria familjes, bravo, familjes, babe. Bravo, bravo, të keqen, ka, babe. Babe, do dal, babe. Bravo, ti nuk je joni, për i të duam shumë. Ik, ik lufto, puno, mos u kthemo kur, mos u kthemo kur. Ika, babe, mos u kthemo kur. Ika, babe. Po hik, mos e më lujtë e mëndq. Bukuria, buzë gas, i more qune dhe plote maras. O kreja? Iku mu se nga të shmëndëm? Iku njëre për gjithmonë. Iku mu... E shëqyrë se 30 vjetë ngelli pas fustanit ti, pas pahonë. Ngelli mu pa punën e qau... Ha, në gjotë. Do vishtë të ndregojë prallë sonde? Ha, po shë gjutë. Me happy end. Po 10 vjetë pa bërgjë mu se nga të shmëndë e këture për këmë, e i budala. Hajde, qëni vëzbili do... Do në loku, me do në loku. Opa! Opa! Javën e shkuar, sikur se thash, shkova në Vajqarë për të parë dhe vizituar lokalin me tavanin më të bukur në Shqipëri, por çuditërisht ishte sërish mbyllur sepse po bënin punime dhe ju e dini se çfarë punime shbëhen atje. Pikërisht për tavanin, unë dua të lidhem tani me njerë me pronar Fatin për të zbuluar sepse na shfrytëzon neve për t'i bërë reklam biznesit të ti dhe ndërkohë nuk e mban hapur as pak. Fati! Marina, o më dagu, qa bëti më dagu, mirë? Po ku e më Fati, ku je? Qa bëne më si kalove ti, kanë qëtu bë punime, pra na e gena pas mëllë. Po pra ndaj pra? Lokali ma shumë rrim mëllë, dagu se rrim gjithë kosë të bë punime, se kur do fitoj unë se mërë vesh. Po sriti mëndje, se lutem. Bëra gjitha të rrugë dhe ndërko ishte më shkoj dëmë, si doj që tjetë, si të kam jërë? Mie më, mie për zotin, po mos më thirë më Fati, Marina, se... Si dhe thrasë më? Nuk pëlqemë. Po të shi, që të shi e tuti ke për të më thirë tërsi. Tërsi? Po, po. Po që ka ndodhur kësaj radhe? Lale, nuk ka më Fat muti se sa mu që kom emri Fati. Qyqa, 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 po ha, më thuaj, qa ishte? Erdi njona, dagu, e ke parasysh nga këto që ty lapa mren, am kupton? E kam, pak. Ty lapa mren, del lapa ke koma, o dagu. Okej, po? Yni mrena, saj pashu që ishte e mjera, a kuptoj, thash ty në qunave. Shkoni qik, thuni thash që është dhe shefin lokal, a kuptoj. është mrena shefi. Po, Fati? E, nese, nga që zdote me paguit faturë në kjo dagu, filloj të më provoku, bote këshu si kur i bite qak mogu. Tak! Unë greta, a kupto? E kupto? Bote kështu si kur kap të gotën, qdo me gotën në tokë, qdo ka gotën në tokë. Ske fajnë. Tu kap gotën me demeka ja. E, pa edhe unë dagu, biznesmen, nuk ja fala. Po, normal që zë ja fali e faturën, jam e bindur. Jo, jo, dagu, ja fala faturën, si ja fala asaj, jam kupto. Fati! Dagu, sa shumë o, am kupto, më kishtë artë tu, a kupto? O, Fati! Na falës në është apo zjatëna. Po, më shumë se që duhet. Maroj kjo surpriza me këtë gocën, Dagu. U shofë në darke ke lokali, vje gruja, Dagu, kishtë e morë i palë pranga, a kupto? Një shkop gome, Dagu. Po? Pash qa janë këto surpriza, më Dagu, se s'po e morë i veshtash, am kupton? Ha, qa? Se në gjatë shuë... A i filmi, do bënit atë filmin? E, 50 Shades of Vaqari, Nair, a kupto? Apa, pa, pa, pa. Dagu, i të heqë këmishën vla jo, të thamu shtriu i qikës, është shu si bollë është, po të... A këmë të? Të putë mes, pa. Të putë mes, të ashe ka kap fiksimi sëte, o qa këmishën, dagu, lidhi duret me pranga aty, e të më këtë rafja i ore gjysë, dagu. O që të një të pas ka përë. O, dagu, më shalojnë dru për të mes në lote. E, mori pullë në televizorit, rritë të pa televizor, sa fo që unë më kërësiste me atë, vëpë. E ke merituar? A i di pse? Pse? Më kishte pak e kamera, Dagu. I ziu ti. Më kishte pak e kamera. E ke merituar, pra, e ke merituar. Jo, jo, më kishin pak e kamera, të temë se... Kam kamera ke lokali, a më kupton? Po, e kuptoj.
Edhe nga që kom kamera ke lokali, po ma biti nga më kishte pa nga kamrat më dagë, se unë kam një 7 kamera ke lokali, po kamrat i kam gjitha do më thonë me drejtim sipër, a më kuptan? Po si kuptoj, kamrat janë për arsye sigurie, do më thonë kush hyn, kush del, mos ndonë do një gjë. Po pra, po unë i kam vu gjitha me drejtim sipër. Pse? Po jam shpi për shembull. Edhe, e shof tavoni direkt tukë, telefona në të. Po shtat kamera duhen për të parë tavanin. E, që do thuti më dagu, me bo me prek njoli, veç me prek 20 sensori, dagu, vin security me sekonda, a kuptan? Qa të të themun, s'ke fajn fakt me gjithat investim që ke bërë të këta vani? O dagu, shikoj qikti Marina, se të po. Kom vure këto ditë si kur më ke bo dorë, a kupto? Si kur në shkuptim. Ma ke morë dorën, shiko dagu se, në është da jena prezentu nga bim, po unë jom biznesmen i kategorisë parë dagu. Jom mik me këtë Zamir Manën, Vasil Naci, me gjithë të. Më vjen shumë mirë, nuk është se kam thënë ndonjëherë të kundër tën, po më thuaj pak si kanë qenë fillimet e tua në biznes, me qenë se e hape këtë temë? Me thonë drejten, fillimet e mija në biznes kanë qenë këshu. Unë kam pasëshit, plonë s'ke tregu gjozë gjallë. Që është e vërteta. Me thonë drejten. Edhe hapa i ditë Instagramin, edhe më doli kjo Ermal Mamaqi. Edhe thote aty, mos u mërzit të lesh të mirën për diçka më të mirë. A kupta, Dago? Po, tentoj ta kuptoj. Thash, po li plonë si në Dago, po boj gjo më të mirë, a kupton? Bona këte gjo në mirë, bona lokali nën, zero lokali, as i loj punë, o Dago. Po kjo është për mund të tuja. Edhe qa bona, i shkujt Armalit, thash, o Dago, sot u mec kjo që ke shkrujt ti. Mos ndalo kur duke kërkuar, tha, madhështin tënde. Po shumë bukur dhe paska këthyër. Besit ka motivuar edhe më tepër. Po më Dago motivova, më kupton, mora zemër. Merë 5.000 euro, futja tavonit, shtroja. Merë 10.000 euro, futja tavonit, shtroja. Ke ka për fix logikën. O vlaj, ditë që aja është mos për vite madhështia, mos për vite në një dzerë, më fa, zhëllë madhështia. Pytë të kom shiti, thash, vore, keni pa gjotë madhështin, ti me sotë arë, thash, e dakë. Po mirë ti... Kena pa gjotë, ore, Marina, po të mu që gjitë lagja të kërku madhështina, njonin pyll, tjetrin vaqarë, anej mes vaqarë. Oke, unë ti vetëm të të them që mos u tregoj pa duruar. O qa mos u tregoj? Sepse do vi në një moment. Jo, me thonë drejten jam të u tregoj duru, me thonë drejten se mu merdi dhe i ofert me api lokal në Dhërmi, po e lash 3.000 metra katror. Po pse e le? Se është në periudën ideale, vera, është të gjithë turistët do të shkojnë atje në jug. E kuptoj, Dago, po ishte ambient jashtëm. Po që të themon, po që problemi ka se ishte jashtë? Dhe më thënë jashtë duhet ishte, parimisht. Po ishte jashtë, po së kisha ku më rrë plege që s'ka ta vonë si të. Êshtë bëshë, është napsirë, e këshu, që kom që duhe në njetë, së kom që duhe. Në kotë, kotë të pyës, pati. Faleminderit për lidhjen. Faleminderit, Dago, respekte. Miru papshim. Faleminderit. Gjykata është vendi ku duhet të thuash të vërtetën, vetëm të vërtetën dhe asgjë tjetër përveç të vërtetës. Po, gjithsesi, gjella me krip dhe kripa me karar. Shëndetje. Atëhere, vazhdojmë me seancën e sotme. Pas goditjes së çekiçit e quaj seancën të hapur. Sot më datë kaq jaqi, kam këtu të pandeurin, i cili ka vendosur të mbrohet vetë. Jeni i sigurt që ta zhvillojmë seancën gjyqësore këtu? Po. Kalojmë te pyetja e radhës. Po. Jeni i sigurt në pafajsinë tuaj? Hmm? Jeni i sigurt në pafajsinë tuaj? Ha, po. Shumë. Që kur ju kanë kapur në flagrancë duke vjedhur kasën në supermarket? Më falë, jo, këtu ku ndërshtoj. Jo, më falë. Dhe gjo më... Qeci. Vlata në kodë doshi nuk është hajdut. Ta dish. Në regull, mund t'jem shumë gjera në këtë jetë, po nuk jam hajdut. E ku ndërshtoj me fort dhe them që jam i pafajshëm. Nuk jam hajdut, nuk kam vjedhur asë një gjenë jetën time. Pra, juve, zoti kodë doshi, doni të thoni që ju nuk e keni kryer këtë gjë. Këmo, që të vjedhja kasën unë? Po. Jo, më nuk ishte kasjeri aty vajta e hapa të lija leke, se bleva sa gjera këshu për shpinë. Këtë që më të vjedhje këtë kasën si në të rezitit.
Po pse pak lek zjerën duke shitur drog gjithë ditën, shes kokainë, ashash, mgela unë pjetën e këpat. Zoti Kodoshi edhe njerë, po ju apërsëris. Po qa dhe më falë dhe njerë, qa? Të lutem se kemi sistem audiovisiv high definition këtu mordial, mbaj përgjësi për ato që thua, mu. Po mbaj përgjësi të totale, mu. Po sa përmend drogën mos më hy. Po e përmend drogën. Po e përmend drogën, ta kuptoni, nuk kam nevojën të vjet zonja gjykatë. Më falni, me lejen. Mos fol si për gjykatë, të lutem në radh, ka radh këtu. Vazhdo. Na. Baro, ka vetëm ma prisje mua ai do e radh. Patjetër. Faleminderit. Mund të flas tash. Po thosha, nuk kam nevojën të vjet kasa supermarketesh. E kupton? Se po ti dal jashtë, vjedh jashtë, bëj vjedh jashtë. Bëj një pasaport angleze falso, siç kam bërë për mira veta, bëj edhe një për vetë, do një falso të kuptosh pasaportash. E kupton? Dhe dalë vjedh jashtë. Ti drog shef, shgjera unë vjedh 100.000 lekë, 200.000 lekë supermarket, jeni interesi apo jo? Tani, zoti Kodoshi, me këto që po thoni të gjitha do përdoren si argumenta. Po përdori si ti do të tra vetëm ai dut mos të thoni mua, thoni mua duka vjedh kur 1.000 lekë në jetën time, 1.000 lekë vjedh, nuk i vjedh. Po ti vetë vetë rëmbej ndonjë, kam rëmbyer mira persona, i kam marrë çu peng, i kam bajtur na 2 javë nga familja 50.000 euro. Në të marrë do një tjetër pengo që më gjeti, për toja unë qatë punu. Qetësi. Atere, sa po përmëndët pengëmarjen, a po, e dini që kjo është një akt penal, e thotë neni? E di. E thotë neni 425. E di, ka pas vërë, ka pas vërë se s'më ka dhënë lekë atë familje, se i kam vrarë ata që ka marrë pengë. I kam vrarë ma për me lopatë që kam vrarë. Qetësi, mos bërtit se kemi sistemin high definition. Fol tamam, nuk ka nevojt më këtë fasë. Ka marr pengu, s'ka paguar familja. Ore ti, zotëri, se nuk jemi me ta mendore, e kupton që këto që po thoni mund të kthehen kundra jush, mor janë argumente. Ore, jeni vetëm ai dut mos më quani më, nuk më quani dot ai dut mua. Jam kriminal, jam vras, jam falsifikues, jam shes drog, jam i të nën fede nën da vesi s'është i me gjithë me pa. Ore, se po ai dut nuk jam. Ore ti, se me mi emër Kodoshi që është interesant, ore, jam interesit, e kupton që po përdor fakte kundër edhe gjyqtarët po më vënë pozitani. Çfarë po më kërcënon mua ti këtu? Çfarë jam? Po më kërcënon mua ti? E kupton çfarë po përmend ti? E kupton që çdo gjë regjistrohet këtu? Po regjistrohet për sa ti bëj. Do marrë shkelje, ti një fjalor banan, mos ma kthe mua pazar korçe këtu. Jemi sistemi i lartë i gjyqësisë. Jemi sistemi i lartë. Po punon në kushte mizerable, të lutem, qetësi. Na vjen era nekta ne tash po hiq atë. Po të shët më burë ka vënd spinaq me vezë në furë, vjen era. Atere, zotëri, me sa përmëndet keni bërë shumë krime. Dhe kjo rëndon bikurizim të tëndë. Ka që po të themë? Unë i pranoj me përgjegjësi të plotë të gjitha krimet. Vetëm hajdut mos më thoni se nuk kam vjedh as 1.000 lekësh në jetën time të mjetë. Atere, në regull, me që qëm ka puna këshu, letëm lidhet trupi i gjukus, seancën e quajmë të mbyllur për ditën e sotme. Do të merret masa dhe deri në çelje të vendimit që do t'ju japim, do të merrni vesh se si do të shkojë procedura për më tepër. Ju falenderojmë për prezencën, zoti Kodoshi. Fal. Seancën e quaj të mbyllur. Më hapçi nga spinaqi me vezë, është i mirë. Ndodh kur një mashkull i dashuruar përgatit një darkë romantike për të dashurën e tij dhe vajza në fjalë nuk i vjen në takim, është më mirë që përgjigjen ta marrim nga rasti konkret.
Mirë. Po ç'a mirë, s'ka farkosi farën këtë pallat, po ndro pallat o motra. Ndro pallat, ik farën nga pallat, merr plaçka, dil jashtë. Ua, nuk është nevojë të flasësh kështu më zotëri. S'kemë më. Ose, o goca. Goca. Si kalova? Mirë. Mund vish pak? Lutem. Si? Mirë. Falë ose jam pak i stresuar se kisha një problem familjar ashtu. Të kërkoj ndjes. Në fakt, farë kohë si s'kam, po doja të kërkoj ndjes me sjelljen time harbute, duke të ftuar për të pirë diçka, për të ngrënë diçka. Jo, jo, nuk ka problem, nuk ka problem, je i falur, s'ka problem. Shiko, të lutem, mos më prish, të lutem, sepse komshit duan respektuar, e kupton, shoqë që unë kam dëshirë të ftoj të pirë diçka, tash diçka, një darkë shumë modest e kështu. Apo keni problemi, jeni e martuar apo? Jo, mos jeni ju i martuar, se unë jam beqare. Unë i martuar. Mos unë jam djalërim për qenë aventura dhe jeta. Po mirë, atëherë e pranoj. A, si vjen keq? E pranoj. Ti lutem, mirë se erdhe. Faleminderit. Lutem. Lutem. Faleminderit. Shtëpi e këndshme. Faleminderit, ulun. Oh, faleminderit. Mirë se erdhe. Wow. Fal po. Kësa i thoni dark modeste ju? Më thonë drejtën pa lule dhe pa qirin më ngec ushimin fyt. Oh, që nke këshu fyt aristokrati. Leta themi. Atëherë e gëzuar, pra për farën e kosit, një dolli për farën e kosit, që na mblodhi, le të themi. Edhe për aristokrat dhe shakaxhi. Edhe hamshor, më thënë drejtë. Urdhro? Urdhro? Gazmor thash. Në fakt pëlqeu ajo që the fillim. Në fakt jam bish në krevat, bish, jam i egër. Oh? Jam i përbindesh, më thënë drejtë. Vërtetë? Kafsh, nga fas shumë si det. Interesant. Shumë. Gjithë pallati më njeh. Kur flet gjumun, gjithë e dallojnë. Do ta kuptosh vetë se kom shi. Mirë se. Faleminderit. Do të them dhe i tjetër tash i shikojnë çik se është fort. Ma thuaj po. Ta i krevati kur do dalë. Aty do dalë. Ishte kinesi, italiani dhe shqiptari, dhe i fmi. Po krevati ku është? Po për kërës aty do dalë, po mos qeshtë, s'ka është është finali. Vera, vera. Shime, edhe ta shikta ishin avion, edhe... Ka më lera avioni, si të krevati me burma. Zemër bërë aksident. Shpirt me për te. Bëra... Aksident, e anullova udhëtimin për Elbasan për të bërë surprizë ty. Po, edhe unë të kam bërë surprizë. Ha, është për një? Po, shpirt. Ha, po zonja? I'm sorry. Kush është? Unë o kryzimjo. Dhe është fotolim? Dua kryzimjo? Korç. Do vinë të tjerë, ka ma, pret njerë. Se di, are you waiting for someone else? For korç? Jo, janë turistë, nuk e di qarë plani kanë. Ah, do më thënë që nga turistët? Po. Dhe ku do të shkoj? Në Korç. Në Korç? Po, shpirë. Shumë. Ja shpjegove? Po, paka shumë, po nëzdi gjutë uja. Shat! Në fakt! Ah! Sorry. Sorry, Lee. All right. You go straight. For Elbasan, the next stop, you yes, know? Yes, yes. Look at me, please. Elbasan, Librazhd, Pishkash, Pogradec, Harpeshk, Koran, you know, go, and finally Korça. Yes. Do you understand? Shut the fuck up! Okay. Excuse me, baby. Do you understand me? Ordiner mashtrus. Kënaqësi, jam komshia ngjitur. Kam mësu shqip. Këtat hujt, fjallë të pisa i mësojnë parë. E qartë. Dhe dini kush është pas Korçës? Kush?
është një ëndër është një gjë. Ama, të të prish punë ëndra është një gjë tjetër. Se si, le ta shohim. A, për zotin, a qa relax, a? Merë mirë më përdoj, po ku gje ditë këshu, po në që vendim, e? Po këtë ditë vinë njerëz i tuar. Po e, po, iiii, saj pas ka bo njoni kakën atje më të. Ja, pra, për atë ditë vinë njerëz i tuar. Po për atë ditë, pra, e, për një gjënë, e, gjithës e, tu është per, o, plak, një gjënë, se desha me thonë, kam pa jo ndër më rëmë. Mos fikso kote shi. Le u fiksova vetë! Po qa ondre? Po le më të merë, isha të nejtë në shpi, në ndër do më tonë, isha të nejtë në shpi, edhe thashtë edhe qa, po mora avionin, kisha avion në ndër. Edhe mora avionin, i vipa me nga 2-3 shok, një t'ja fut për Maldive. A ma mos ja fut këtë ashe. O, plak në Maldive, atje e këna... Si ishte atje, ma man? Si ishte, po që, po jeshtë funi dhe fillimi botës, prallë më detë, gjona, shpia, saltanete. Thash, po i fusit nejt me nja 2-3 javë në Maldive. Mija pas ke bo, ja mija pas ke bo. Leme, mu zdesha mu zgjumë, me imagino me qa ondre kam pa. Ondre bukur kjo që pas ke pati, po qa ondre pa shumë mërëm. Aj. Ondre ishte, a ishte ondre, me thonë drejten. Isha me nja 2 super bjonde. E. Ku them, super mo, a këpto? Vetëm. Vetëm unë e vla me këto dyja. Kena pi derga ora 5 e mjesit e... Nuk knaqe. Jo. Pse s'morën telefon t'vija dhe unë, a ishe me dy pjonde? Unë desha me thonë ty, po ti ishe në Maldive, pra ne. Tani do t'lidhemi me gazetarin tonë në teren, a i është gjithë një ku është lajmi, për t'na përcjell neve lajmin më të rieshë, që është Idro. Jemi lidhur pak më herët, se gjduhemi sa duket. Idro, më falë, ku e duke shkuar? Marina! Për shëndetje, Idro. Osa pastor po të një gjëj, Marina. Më në fund, se në dy herët e fundit patëm vërtet shumë probleme teknike, por ja, i kemi shëshuar të gjitha. Idro, po të shumë e valigje, ku po ikën? Po shkojnë në plazh. Në plazh? Për të dhënë lajmin e fundit për ndonjë ndodhi atje? Po shkojnë se në fakt nuk po kam fare punë edhe lajme, po shkojnë bëjtë sa pushime. Si more Idro s'kan pun lajme, t'je në Terezi, normal që kan pun, në gjithë moment të madhja. Po që... Dhe unë nuk o kuptoj si mund të shkosht tja tje, ti duhet jesh në shërbim të popullit, a e di që je gazetar? Po, e di, po shkoj se po du për me bo, ca këshu, ka marrë një shpinë me Airbnb me 12 euro në ata, edhe po shkoj, po e bëj plazhin në palas. O Idro, se kuptoj, ku e gjete këto me 12 euro, se nuk egzistojnë këto? Me thonë drejtë, Marina, më funksionim e këto, Airbnb, hostel. E ka marrë një shpi, është një 2 ore gjysë largë palasës, po kaloj mirë, me thonë drejtën edhe mjep shumë mundësi që dhe të pia të birat që mund pëlqenjë gjithë mund. 2 ore gjysë? Po. Se nuk e kuptoj, ti më mirë, digjo, ti më mirë të rije këtu në Tiranë dhe të shkoj gjithë ditë. Ja, pas pa më pëlqenë Tiranë, ta shkoj është verë, po jetoj në Durrës edhe plashin po e bëjmë palasë. Kupton, Marina, ati e pi birat. Oke, të bëjmë i serios, të lutëm shumë, Idro. Ka mundësi të apërtjelësh lajmet, sepse... Të lajmë. Marina. Zhvillimet e aktualitetit, Idro. Më falë, nuk po të ndjoj, Marina. A, do me thënë, sa po unë flasë për punën tënde, ti s'më dëgjon. Nuk, për sërit nuk pa, s'kuptoj, ka problem ajo audja. Jo, nuk ka mundësi që ka problem. Kemi lajme të reja, apo jo? Nuk kam, nuk ndjoj, Marina. Nuk ka shumë. O, kjo është të mërshme. Idro Seferi është bërë shumë i lacak. Unë e kuptova, do me thënë. S'kemi pasur asë njëherë probleme, por ti thjesht nuk e dashur të bësh dëtyrën tënde. Apo jo, Idro? Marina, më dëgjon, a mjep një numër, numëra, bëj një. Nësë për të kuptoj farë, Marina. Oke, atere, fillojme dhe njërë lojën nga e para. Idro, nëse nuk më dëgjon, bëj sparkatën. Marina, Marina, apo më dëgjon, Marina, se s'po kuptoj, kjo klani që ka problema avdion. E kuptoj shumë mirë. Atere, Idro, me qënë se s'më dëgjon farë, bëj vertikalen. Marina, ka problem, nuk po dëngjoj, Marina. Marina, nuk po... Imagino, i ti e i gacën të bërë... Marina, nuk ka problem, nuk po dëngjoj, Marina. Marina, a di s'i është problemi, apo më lënë shkojnë plashë? Jo, jo, dëgjoj ti, Idro. Ti e i gacën të bërë gjithë shka, vetëm lajmet mos t'i bësh. Je në të rezi, more. Po më dëgjoj, Marina. Jo. Mirë, dëgjoj, do ikësh në plashë. A do ikësht ani në plajsh? Në plajsh po, ta shivoj. Ja, po mpresh makina këtu poshtë.
Dëgjojmë për një mendimin tim ikëm në plazh duke rrotulluar tek shkallët. Që të kemi një plan kështu të bukur. Rrotullohuni. Marina. Mirupa, më bash me valixhe. Për TV Plan, po hiki. Rrotullohu, se nuk e pres nëse sikën. Mirupafshim. Për TV Plan nga Pallasa, Marina, Hidrosoferi. Me lafe ka meshkuj që të falin dhe hënën. Pastaj, kur vjen punat e kë realiteti, gjërat komplikohen pak. Po pse? Ndiqeni. Snavi, snavi. Hajdi këmërdari, briçale. Që t'y zhë zemra tup-tup, lali. Hajdi tup-tup të lali. O, zoti ma qa qi skejku qa sufleje. A shu është pjak, për zoti, shumë e mirë. Jo, me se kisha me atë, o, lali, e kisha me ty, o, qi skejk. A shu e do me ty. O, qoko krem. Me qa është? Hajde më që co, ti zdo regjie më qiko knetit, kap qka për ty të të mjusë gojnë me rërsh. Me muaj këti më. Pa mi me ty e kom, si qa. Hajde të kap mjusë më rërmi, o lali. O. Bash më o koka nanasa. Hajde shtrio ty banane, ta fuz banane. O qum, o qum. Lea, burë se jena quna, burë të kapë. Qa bërë lali, qa dojnë bli nëjë gjë, nëjë braçale, nëjë komortare. Komortare? Pa me lali, nëjë flamingo tup tup. Po këto flamingot, maj në ajer? Po, po, të maj ajer nuk bje më poshtë. Nuk zhujtë, asha? Ska e shansë. E kuptoj, se di plek, po nuk jo mi jeri të rësum plek, jam fiksu ma të në... A do nej braçal? A? A do braçal? Futesh ke ditit në të shpë me braçal? Jo, ma vonë në është, ma vonë, rëfsh! Jo, mi për ti e jullë bote me lali, do blejshi gjota shi ke minjoni jotë? Po jo më rëfsh, falim njerë. A do krem plashi lali? Jo, s'ja minë. Ja, është shumë i mirë, po t'lu është me kremë, lali. Të shkënqij lëkura, ja, të shkënqij lishi. Okej, okej, shiko. Ja, jo, është pezit kjo, lali, është firmato. Po, mo, zimra. U qa, është kremë, apo shu, bashku me kokainë? Ja, është super kremë, të mbronë, të shkënqij lëkurën. Ja, sa të brishte pas ke lëkurën, të shkënqij, jo? E marvesh. Edhe ta vitaminizon lëkurën. Që? Ja. Ma e pakete? Po. Rofsh. Bravo, ta këzot. Rofsh, falimlerit, da, rofsh. Ta shi, duke qënë se bleve këtë, je pjesë e kontratës. Kujtë kontrate? Ka kontratë këj kremi, se është krem amerikan. Ka kontratën tup-tup. Po bleve këtë, duhet vidhe unë me ty që të të lyje gjithë kohës kur dushë të lyje. Lyshti mu? Po, lali. O, zora gjë, mos shif më këtë i tash. Amë, shiko. E ti qke, a merë këte se nuk e du farë, ma e dhe lekët, ma e dhe lekët. Po jo, më lali ti e mori ta shi, është pjesë e kontratës, do t'a luj lali dhe po u luj vendark, duhet vi unë të t'a luj. Jo! Shiko, meri dhe këte, pa? Maj, dhe nuk e duas atë edhe për t'luj me në rofsh. Ja, ja, ta shi ti e mori ta shi, gjoja që blijet nuk t'ejt, mos nga bëk shu ta shi. Ti isha la me qunin gjithë kjo kofë, gjithë kjo trupë. Hajde, më nga bëjshu, tup-tup, ta shi e di veti. A do marrë shi komordare? Jo, jo, për zotin jo, gjoja që blje, nuk theje, ta shi. O, kokaranas, o pra dhe vista mi, du? O ti, zgarda bundër, bolu ktheve këtu, si kam qka për një, ta shi. Bol folimi. Qa më the, mo, qa më the? O ti, zgarda burgje, burga gjesh, ula ty pa tem dhe fuda me një. Po, i, kokaranas, aty, këksi shkure, flokët, aty. Ti s'kej qef ananas, lali, ti kej qef banane, bol shtrio. Qa ke qefti, ti qa ke qefti? Unë kam qef patëll gjanin, kishtë gjo? Qishtë vjen, sa. E, cmi, më tre goke ti mu. Falë, amalja, rale, mo i dhe. Ma, na hyja jo të ashtë i ne, po ja kalojnë bukur të qa është kjo. Po, exagerove, të ashtë. Shpirtin e ja për ty! Ja për zot, ja më vend si kletaj! Farë, po hike ti,
Po jam do iki, po jam ves ki kle, po tali kremin, qafsha gjithë. Jo, s'ka gjë, e ke pa kontrat. Maje kremin, rofsh. Po maje me tashisit. S'ka gjë, me rofsh. Hajde. Kujdes, rrugës. Kusha, mos më fol mos, e ej. E shef brigun e dytë që këtu. Pu, pu, pu. Lali na falë, ja, se... Ishte i cikë shumë mëntu më brapsh. Qepe, ha? E do porosisim tim në i gjo? Po më. Ha? Ja, në i koktel kështu. Në i koktel, ja, pritësat gjithë. Me fruta egzotike, ndo një ananas, ndo një qitro, ndo një mango, arkokosi pse jo. Dhe në i salat frutash mund të këshim porosit. Qeka? Arim më të qatë dush, Marim. Vetëm më do më presësh një minut? Po pa tjetër, ta thras ka marrë jenë. Jo, një minut, se shkoj për shkoj ti marrë unë. Okay. Djali! O, ananas! Dut! Ora, qërë këtë ishë është e këmë kështë? Se po më ndoja. E më banë mëndë? Herën e pare? Po jo, herën e parme, jo. Qa herën e parme, ma kushe mamin herën e parme, ti të shimë. Po kujtoja një gjithë tjetër, e mamin qa shpije kemi patur në fillim? Po të merë. Të merë. Kazoniere. E, një me një. Po si varfa një akë, të mbaruar fare. Të lodhër? E, po makina parme. Ajo që ti dhe vete për se shty au, e? U, zotë sa e ke shty atë makinë. Shpirtime. Unë të timoni ti... Plazhe, gjera... Gjitha i shty... Ose ashtuja unë? Zbënda jo. E, një gjithë... Po televizori i parë, kur bëjmë televizor... U, që që a i bardhezi? Pa i bardhezi, po sa të gëzuar që ishim në atjerë. Imagino, 10 polsh, morëm dhe dylbit për ta pa nga divani, si ishte largë, së shifë, shetë, shkajtë, kemi hequm keq me të keqe. Tortur, pitsir, ta me ndoshë. E, po nimin më, mbajnë më nimin, më kujtua nimin, divane që hapshim që ta bënim dëpjo. Po. Qa sikleti, e? As krevat, as i gjomër të mërshme. Edhëm se atjerë, kam pas fjet me një vajzë, 25 vjeqare, bjonde. Kurse sot vërtej kam gjitha këto shpi 700.000 euro, makinë 125.000 euro, kam televizor, që sa kemi televizorin, 80 polish LCD, kam gjithë minat e botës, po ha, ja, shiko, shiko me ke fleun të shi. Me i grup 50 e sa vjeq, a man, qa të shu, ja. Ashtu, a? Shiko, kjo 50 vjeqare, e di që më bënd të? Për 2 javë, vetëm për 2 javë, të bëj që të kthesh me bardhezin, me nimin, me gazonjerën e qelbët vetëm për 2 javë. Mua më të botë 25 vjeqare? E më mje, mje, e të bëj shaka, bëj shaka, më. Flita shi, bëj shaka, që të co. Pa, natën. Alo, e të leva. Jam krevat me grua. Natën, natën, plasim nesër. Kujtë i thua natën ti? Qo, mbyth! Qa kema? 25 vjeqa dhe bjonde. Qa? Sekretarja jote. A mamma më lera ape është e bëra shaka, më bëra shaka, qëti dhe që të so... Tu ka lidhje shaka. Që të so, sekretarja ime vërtet është bjonde, por nuk është 25. Bërë 26 dje. Dove? I bërë. Dakord, që të so. Edhe një shindë. E disa më lirove? Hajte, natën, të shi natën. Mirë tani e kam të pa mundur të shmang lidhjen e radhës, sepse ka kërkuar a i të merë shmi i Vlorës, Iliazi, sërish është në linjë. Iliaz! O Marina! Po qdo më? Ku jo pisha flamure logara, të krenari e kombi të kombi. Pa jo është dhe e shtrem për mu? Po pëse ti si jeti, kështu jesë për në erera, pa, pa, pa. Pa mu, Iliaz, qatë? Përsa ka vlajzë, të ka motër, të kam në zëmër e didi, qamë, si ka ljove, mirë gjeqën.
Pse e kërkove këtë lidhje, nuk e kuptoj. Pa fundësisht. Këtë lidhje, mos çfarë thua ti, e gruaja martuar, nuk kam respekt, nuk vjen keq, nuk merr me gratë martuara. O Ilias, Jonathan, se ta kam shpjeguar disa herë. Këtë pra lidhje direkte që ne jemi duke bërë këtu në transmetim. Ah, po i çu më mori malli, çka ti u bëz ditë dia? Ka shpenaro gama, vjen. Po si më të merr malli, un jam në krye të detyrës dhe ti thjesht më merr. Po vjen në krye të detyrës jam, çfarë bëj un? Çfarë detyre ke ti tani për shkak? Do të bëz ditë ty. Ilias. Si po ja kalon një herë? Iç mira, çfarë keni bërë? Po ti jam 1 minuta. Çfarë keni bërë? Po ne mirë, atje rrogozhin ç'a bëhet? E këtu bëhet nami vlla. Si emigrant që je, nuk e di se si i ke kushtet. Nuk jam emigrant. Po kështu kam gjetur, kam gjetur vetveten këtu në rrogozhin e nuk lëviz më. Në ç'form? Kam rënë dashuri Marina. Vërtet. Për kokë tënde e ti me mbashk. O Ilias, se po kujtojmë tani, po ti je i martuar, më ke dhe fëmijë, si ke rënë dashuri? Ilias, nuk jam i martuar. Po si, ke gënyur apo po gënjen? Po ti jo, s'kam gënyur, po ti mos e me tekstualisht do gjithë që të thonë vlonjatën. Po si mos ta marrë? Se unë para travës të thash dhe që kemi shpikur kërtizën e na që kruani mbargu, po si. Ti ka gjitha merë mëndja që të se vërtet. Ilias, okej, okay, okej, okay, i lëm të gjyrat. Ku njohë me këtë gocën? Si u njohë? Këtu në bulevardin kryesor të Rogozhinës, unë po eci apo po ecte? I thash o sa e mirë që nge bo, si që nge nga mbrapa, i thash bo, si, këshu, si makine fundit, i thash. Qa se më thaj, ma futi me shpull. Mo më pa një cavera këshu meri dhe rënde, i ka mjërë me grushta e me shqelma e vajë pëtas atje në sheshe. O, Ilja, që po fletë, mo, ke goditur një femër? Jo, më qa femërë. Po, kë goditur? Ka që më shikonin me inat. Aha, kuptova. Dhe me këtë gocën? A, më qëlloj, dhe unë bëra si që nga mërson Zoti, dhe në Bibel e në Kuran. Me qëlloj me shpull? Tjetër? Jo, i dhash i 5.000 lekësh, i thash hajde amna i kasatë. Okej, okay, kuptova, mirë. Ullëm aty duke ngrën kasatën, i thash aja bëm këshu si në film, ajo ante të saj në aja time në këshu, dashurua me kuptor, edhe po duhet të martohemi sa më shpejt Marina se e ke ka malë të malë. E ho, edhe do martohesh. Po do martohem se më kanë gjelu nusja shtatë zanë, që që njoha në Rogozhinë edhe nuk dua unë ani që au të lindi fëmijët e mi pa qënë në celebruar me mua, më kuptor vaj. Të drejt, ke sa muaj që është? Po, i logaritë, sa kemi bashkë në 2 muaj që njemi, është 7 muaj që në fakt se kemi parë në Eko. Edhe i ka tetnjak. Po ti po tallesh tani? Jo, më ka qeluar kështu rrath pjellore, vet janë 9 motra, janë 9 njake. E çuditshme shumë, dëgjom. Pas ke shumë punë për të bërë. Jo, më çpun kam për të bërë, a do i bëj 8 copë. Jo, me prindërimin, po them. Tani. Se ko të lutesha për punën ty, unë jam babat, do kem. Oh, këtë gojë për të ushqyë. Mos të dalim, mos të dalim në këtë temë. Si mos të dalim, se mos të dalim? Dua të t'jap një lajmë tjetër të mirë, se ti na dhe lajmë e shumë të bukra. Pa. Atëhere, duke filluar nga java që vjen, do kesh mundësi të marrësh furgonin dhe të ikësh në Vlorë. Qa të bëjnë në Vlorë? Po, a e the që ishe imbyllu në Rogozhin dhe s'kisha mundësi për shkuar në Vlorë? E di që e ke mirë di. E pra? Do marrë dhe nusën do ikin në Vlorë se i bën mirë për shtatë zanin. Po, deti, plus që kam dhe ca amanete për të plotësuar sa të për të vete në Vlorë. Qa amanetesh? Do sa të vete në Vlorë, do pud detin, do pud malin, do takoj së majin që malin. O, moj Vlora me kurot, të roj një që një jetar. Të rrisësh dhe edukosh fëmijët, ndoshta është sfida më e madhe për një të rritur. Sociologët sugjerojnë që me fëmijët duhet të jesh i drejtë për drejtë, qortues, por edhe lavdërues kur ata arrin ndonjë sukses, sa do i vogël qoftë. Ja një rast. O babo! O babo! Hajde se ma babi. O! Hajde me babi. Balale? Hajde, ma deshte e shpirti një. Hajde këtu me babin, tregoj e babit si që i të shkolla sot. E, që knajgjëm sot ke shkolla. E, më si shkoj, mira. Më, ta mi gjera. E, si shkoj sot? Më gajtë sot, ajo, zysha matematikës. Va. Sa bëjnë tha? 8-8. A di që i thashun? Me le! Një, dhe le. Dhe le, moja. 64 i thashun. E si e zhiv me babi, e zhiv. I dim këta gjona, po nga i dim gjithë të gjona ne me babo, ha? I dim në mëzër me babi, se ne jemi nga mesi i malit, përndaj, jemi inteligent. E, pas ta i kishëm diturin atyre. Qa botë? Pare, tha, kush është kafsha, tha, më e madhën botë, tha. Si thedi? A di që i thashun? Me le, Mirë. Dhe le, moja, tha. Thuje ti, thashun babim. Bëjshaka. Palena i thash, palena. Pra, ka lezët.
kale zëp. Kujtim gjithë të gjonë alema, babo. Ta tha babi të jemi nga mesi malit dhe, jemi zhiv. Si ka mund zi, mas naj babo më pushim gjatë, a di qa boma po jam? Në thuj babit. I kam banjo me bocici. Shumë mire bona. Te gocave ke quna? Ke quna. E, a di qa bunare? E kam bibilium shim qik më të mose gjithë qunat e tjerë. Oh! Po si ka mundësi ima, baba? Nështë nga që jena nga gjysë ma malit, e? Jo, këtu s'ka lidhe kjo më zemër babit, po qështja është se ti vajte 23 vjeç dhe ja akoma në klasë parë me babi, përndaj. Ama qike këto shaka, burë të shio burë. Pse mërë babi? Aleja burë, kote burë. Po, ja akoma ke simestri parë më të kishen babi. Ja akoma ke faza bukur shkrimit. Ja një sësi mami jotë, këshu është dajo. 24 vjeç në klasë 2. E dhe thu pasaj, hajde pra, mësoni i qik më, qkoni i klasë 2 pakën. Kemi një personazh ne këtu i cili është i vendosur të zbulojë prova të forta për të shkuar në Shqipëri. Kësaj here ka vendosur ta vizitojë nga afër lashtësinë. Ndiqeni se si do t'i shkojë. Pikërisht, këtu është vendi im i punës. Këtu janë sistemet e mija cilët kam punuar gjithë të vite për të kryuar këtë makinë kohë. Këtë kje pas në kohë dhe gjëja parë që do shkoj kur të kthehem pas në kohë është të takoj pirone e pirit. Para momentit që ti bjerë tjegula në kohë, të andaloj dhe ti them, hej piro, qëfar po bënë? Hajde lartë, bol ndenje me kalamajt aty duke lozur. Pastaj, do shkoj më tutje, do takoj te utën e bukur. E cila në këto momente do jetë duke refuzuar koncesionet e PPP-ve dhe do t'i them, moj budalache, po jepi moj me koncesion kap ne lek për vete, se në Shqipëri po bëhet nami, të gjithë kap qatë kapësh. Pastaj do shkoj të Kimali, të Ismail Qemali, do i them, hej burë shteti, jeto dhe 100 vjetë të tjera, nja 200, 300, 400 vjetë që mund fund Shqipëria të ketë tamam një burë shteti. Pastaj, do bëj shumë gjera tjera cilat do sjellin fakte reale për shqiptarët dhe jo vetëm. Fakte të cilat do jenë të pakontestueshme. Ky sistem që kam bërë unë, është unik e radhë, askush se ka bërë më përpara këtë makinë, e cila... Ndëruar, shikues, një frekuencë e shkurtër shkaktoj një problem, shpresoj mos tjetë problem madhor. Jemi ne ata të cilët i përzjedhen personajët për të realizuar lidhje direkte, janë personajët që njallin interes për publikun, por kësa e radhe kemi bërë një përjashtim, jemi dorëzuar sepse ajo ka këmgullur pa funësisht për ditë të tëra. Dëshëron të qaj një halë me ne, se qëfar nuk e dim. Beti, linja për ty! Mi brema, Marina! Beti, kështu e nis lidhjen ti? Marina, si ta nis, moj motër! Po homo i beti, qëfar ke, qëfar të shqetson ka i shumë? Marira më në fund, se di që t'kishtë e marrë mali për mua. Më kishtë e marrë, vërtej tani që t'pash e kuptoj që më pas ka marrë. Oh, Marina, kur artikulon më kishtë e marrë mali, imaginoj si kur është në një mashkulli bukur si ty dhe më propozon. Mo i beti. Fol, shpirti. Okej. Përmblidhë të lutë. Më thuaj pak, cila ishte e arsye që dëshirojë të lidheshe me ne? Po pse bën kotë sigur se dimi, Marina? Ti di, beti jot një halë ka, moj! E di, po... Ky halë jot është i përjetëshëm! Beti se mos më diqon Vasilika se është në halë, ka një orë e shkrita. Eshtë me diare, Marina! Diqo, beti një halë ka! Qfar halë? Dua burë, moj! Edhe qfar, do nga të regosh formullën se si do e gjesh burin? Po do të regoj, Marina, se ti së nëndimove atë nga diaspora!
Nuk, s'kam së shpajim, nuk të merë askush për si, për kjo është i gjithë problemi. Atere marë vetë vetën shpirti, se tashme në treg nuk je vetëm ti, po është dhe Beti, Beti nga kombinati. Gjithmon ke qenë, gjithmon. Ta kaloj, Marina. Ma kalon, valaj. Kote mban vetën për të bukur, se Beti është plot hire. Së mbaj, vazhdo, Beti. Marina! Më të rego strategjin! Ti e 60, 90, 60, unë jam 90, 90, 90! Beti! Marina, kam për një kalendar, Marina! Marina, kam për një kalendar për pushime. Kalendar? Po, do të tregoj qytetet turistike se ku do gjej Beti jot burë. Sepse unë o e fustavë në furë, o plasë, o kurë, Marina! Okej, po të të gjoj, nga doja nisësh këtyre pushimeve? Si fillim do vete ande nga uj, gurgullon, Marina, se kam afshe. Nga? Në Valbon. Në Valbon, atia ke vën syrin do një tropojani? Apo të ja vësh? Jo, Marina, ja kam vën një turisti rus. Një turisti rus? Pse? Gjitha i si rapi madhi gjatë, 3 metra. Me muskuj, me shpatula, si boqel, e gjugurgju. Që të dhe, Marina? Okej, okay, Bet, dhe zëmë se nuk të heci me këtë turistin e rusë. Ku do shkosh tjetër? Të qiri lalësit. Ku moj? Mos besi kur se të gjove, be! Nuk të gjova për të të kush? Se tërë ata që po në ndjekin e din tërë ku është qiri lalësit. Ah, okej, okay, kuptova, të qiri lalësit. Ne, ande, Marina, të gjonë ti? Po. Mos i thoj një rilë. Qfar? Ishte njeri me erdi, sa e pa shumë ashtu, e diti. Ju hodha u mori me. Pas ke qenë do me thënë? Po po, e mora e ka fshoda nga gusha, nga mjekra, nga vishin, nga si Mike Tyson i unë aty. Po, qfar nuk shkoj? Kur u largova unë, do ma japësh votë në thë? Ja dhe apo jo? I thash po mos më nervëzë, mërë më propozoj, thash më. Po kush ishte këmi? Ishte një nga këta kandidatët, Marina, donë të votën, nuk donë të rotën. Po s'donë të mërë? S'donë të rotën, Marina, rotën që rëtullon votën. E kuptoj, e kuptoj. Okej, okay, nuk të heci të lalzi. S'me heci, Marina. Po pse nuk ikën nga Korça? Korçën ku të ma gjeshmi. Po, po e gjeti motra jote në Korç, do të bëj një palë këpucë, ato që i kjet kanë dalë jashtë mode, se... Po gjeta burë në Korç, unë? Po? Avioni dhe për në Amerikë, direkt se janë me pashaporta ta! Këtu do e ndalësh? Imaginon do të motrën tate të bëj foto për pashaporta amerikane? E imaginoj. Okej, okay, kjo do t'je portreti. Ja, kështu do dalë, Marina. Okej. Okay. Kemi ndo një vënd tjetër, apo jo? E kemi dhe një, Marina. Ha, ku e kemi? Aty të Lagja. Të Lagja? E. Përse se nise nga Lagja njëherë? E diti, Marina, që kombinate është këtyre në vend turistik. Jo, nuk i dija. Në që formë? Po se është bërë një shëtitore aty. Aha. është bërë një park. Edhe dalin këta beqarët me qenë, Marina. Okej, okay, ja ke vëndo njërit syrin. Po unë e di hilen, këta që dalin me qenë duan... Qfar? Dalin për... O, Beti, nuk të dëshifroj do të sot, e kam pa mundur. E di shpirti këshu është, kur unë dan këto në ranë, u thyë rekordet. Pra, do të mbetesh të Lagja? Po, shpirti, kismet. Okej, okay, nisja, dëgjo, mos shko deri në Valbon, po provo nga Lagja... Destinacionet më afër, pastaj shpërndau. Ah, moj Marina, ty s'ta prish njëri qefin, kështu që s'do t'a prish asun. Mirë Beti, të përshëndes dhe të uroj shumë fat. Faleminderit. Ç'a ke me Vasilike? Doli moj. Ika se do letër higjienike, i ka mbaruar. Okej. Okay. Erdhë, natën e mirë, ju dua shumë, Marina, do gjej burë. Çfarë mund të bëjnë gjithë ditën një drejtor dhe një punonjës? Ju do të mendoni se punojnë fort, mundohen të ndihmojnë kompaninë të rritet e tjerë, por kam frikë se në rastin e fjalë nuk është kështu. Ndiqeni. Po.
Më thëritë të qef? Ku je, më Massachusetts? Hajde pak të shemi të. Si e bërë, fiber, fiber. Si u të pësove këshu? E po dieta, i kanë të vetëm në shef palestra, këshu gjerësh. Më kështë kërkuar, shef. A diti Massachusetts se kam 20 vjetë që e drejtoj këte kompanin këtu. Poshë. Kemi rënë, jemi ngritur, kemi rënë, prap jemi ngritur, prap. Po asë njerë nuk jemi dorëzuar. E vërtet, shef, e vërtet. Vërtet është, e banë mëndë se vërtet. E vërtet. Ashtë. Qëtë si suksesit ti Massachusetts? Mosë shumë, mosë shumë. Nuk është përfitimi monetar, por është përfitimi shpirtëror. Është kjo mërë, kjo të të mbushet kjo. Dhe qëfar bëjmë neve kur me ato para, me ato përfitim monetar që fitojmë nga gjithë një biznes, qëfar bëjmë ne? Nuk bëjmë atë gjithë tjetër, përvese mbushin boshllëqet shpirtërore. E vërtet. E? E vërtet. Këte mund të ashenosh, pra mbushin boshllëqet shpirtërore. E rëndësi ka të shkosh sa më lartë, Massachusetts. Sa më lartë! E vërtet që. Edhe, e di si shkohet sa më lartë? E di, shef. Si. E di t'ke, ha? Jo, nuk e di, shef. Pa, nuk e di, pra, unë t'a them unë. Nuk e di. Jo. Shkohet vitëm duke lëvizur. Më ke parti mua ndonjëherë duke ndonjur. Sunday, Saturday, lëviz, qo, studio, bëj, shkohet. Skrupuloz, ambicioz, ambicioz duhet t'je fjo. Ambicioz duhet t'je, ambicioz të shënosh atje. Që t'arish majat. A e di ti, Massachusetts. Se qëfar na bën ne të fort për të përballuar të pamundurën. E di ti? Jo, këta nuk e dish. Nuk e di, ha? Jo. Ta themu. Të pamundurën ne duhet ta quajmë të mundur. Ta konsiderojmë të mundur. Të mos zbrapsemi nga asgjë. Dakor? Pra, ti duhet të vishesh këtë shënoje dhe mbaje më mirë këtë që them. Patjetër, duhet të vishesh si ajo punë që do të bësh dhe jo si ajo punë që ti bën. Duhet të vishesh? Pra duhet të vishesh si puna që do të bësh dhe jo si puna që ti bën. Po. E shënove këta? E shënove. Qohë Massachusetts dhe shkohë punë të shi. Jo si puna që bën. Qohë, shkohë atje, mi mbaroa të dy gjyra që të kam thënë dhe ma ki kujtesat e lefterien e katit dytë. Dakor? Pa ti dhe shë. Mos lër njëri ti afrohet. Rupafshim, shef. Rupafshim, Massachusetts. Rupafshim. Urdro! Kush është aty? Jam Maça, shef. Maça? O, Massachusetts! Hajde. Dale, sot. Qa është kjo veshje, mërë? Pse e veshë si budalam? Po ju me thot, dje, shef, që vishu si puna që ke qef të besh, jo si puna që ben. Pse më Massachusetts? Qa pune ke qef të besh ti? Unë, shef, Zhigolo ka basur qef që i vogë. Ti, ha? Po, shef. Po, sa e ke natën në Massachusetts? 200 euro, shef. 200 euro? Po, shef. Po, bëj me qik ullje, bëj me këtë tru, bëj ullje, bëj. Bëj një skonto, se të gjithi gjë. E kam emrin Massachusetts. Besoj se shumicës për jush ju ka ndodhur të bëni ndonjë punë të cilën nuk e keni pasur me shumë dëshirë. Por ka edhe raste kur puna juaj mund të shpërblehet nga një surprizë e papritur dhe i gjithë jeta mund të marrë një rrjedh tjetër. Një rast i ngjashëm vjen tani. Përshëndetje. Një bilet lutem. Okej. Me që më lotesh, po të hap një bilet. Sala 2. Faleminderit. Si kalove? Një bilet lutem. Okej, nuk ka nevojë ta fusësh kokën këtu brenda kur kam bilet. Hm,
Ja të falsët jo. Si a fusë me do të miqës jo. Sala 3. Zdashurova... Si dukesh, një bilet doja. Sa kushton? 5.000 lek, 500 lek të reja. Sepse jeta më lapa... Pas të fix, urdhro. Po dhe mu si që fix të thuje një mnezë, okej? Okej, dhe përstu të dhe të kemi sërtarë. Me zorë presa të le filmi. Filmi në orë 9 fillon, je 6 orë para. Sa e kam nga emocione, shka parë. Sa i gjendje se kontrolon dy herë? Falenderit, kalofsh mirë, mirë pafshëm. Zdashurova jo kur në këtë bohë. U shqiqiu që e kapa se thashtë se e huma. Një bilet, lutem. Pagesën. Po, sa është? 5.000 lek, të rjetra, 500 lek. Kam bogati unë, kam një javë që pregatitem për filmin. Në më këshisht këshu jo, a? Një javë kam të rrit nga 1.000 lek, të lonë drekën. Në regull duket. A? Në regull duket. A. Rrafësh vla, shumë faleminderit. Fal. Sa është? Si më the rrafësh vla? Po. Që kemë? Tachko. Kur të tachko? Të gjeta. Këj gjeta më? Të gjeta më, në fund kam 20 vjetë që të kërkoj. Ti unë burqi i vogël. Jo, jo. Po nga tronë. Të keqe vlaj, të keqe vlaj, shpirë të vlaj. Më falë një minutë. Ku keqe, ku shtë rëmbeu? Jo, jo. 20 vjetë të kërkojmë. Jo, vlaj, nga trojë. Vlaj, shi si e rritur, e bërë si mua, shi sa më gjanë. Keqe vlaj, si shë gjanë, si shë gjanë. Gjanës, kemi lidhe fare. Kemi shumë lidhe, po ti e vlaj im, po s'ka problem, s'ka problem. Unë jam vlaj jotë? Po. Jo, mo jo, mje biletën ka marrë me pa filmë. Jo, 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 shke biletën na lekët mra, pështi biletën e ke nga vlaj jotë. Kujda, shke. O, vlaj. Na lekët, i heran, vlaj, po kam 20 vjetë, mo që më mungon. Po, jo, mo jo, o, qyqa. Nuk jam vlaj jotë, është keq kuptim, shumë i madhë, më kupto. Ska gjë, nuk ta marrë për tërës, ose kam gjakte, kam vlatë vogël. Kë ke gjakë, mo? Dikin direkt, nuk ta ku mamin dhe babin. Jo, mo qa mamin dhe babin, me babin ti me janë në supë. Si në supë? Jo, mamin dhe babin kemi tu, dhe rrugën bardyllë. Shiko, po nga troesh, nuk jam vlaj jotë, e ke gabim. Si si vlaj? Po amë se o vla? Po e kam si shpreje më, rovë vlaj, faleminderit vlaj, e kam shpreje timen. Pra ne po them. Po me thënë, ti u thua njerëzve vla, pavarësisht, pa marë parasysh se si mund të lëndosh ndjenjat e tyre? Qa ndjenja shumë? Qo sa ta mendojnë që je vlaj tyre vërtet që ka humbur para disa vite? Ma është formë dashurie, o vlaj mirë, vlaj si kalove, vlaj si je, kaq. Të kuptoj drejtë. U, qikë. U, i se ka më bërë. Ma mëse, ka 20 vjetë që ka humbur vlaj mua. Mëse, kuas vla. Merë vesh apo jo? Majmun. A që rëndi? Për që rëndi? Da shurova jo kur në këtë bo, sepse jeta më lapa para. Miq, kemi mbritur edhe sot në fund të Klanifornias, uroj shumë t'ju kemi argëtuar dhe t'keni qeshur me ne do t'shihemi sërish të shtunën e ardhshme, ju e dini shumë mirë, deri atëhere, kaloni sa më bukur. Mua, natë e mirë. Gjëzë. Massachusetts, Sef. Massachusetts, Sef. Oh. Ku që është? Massachusetts. E më lesë, shumë i është. Jam Massachusetts. Urdro! Ku që është? Jam Massachusetts. Jam Massachusetts. Se të ndetë botët e zvarët. Hajde Massachusetts.
Më zëtë... A dhe më përkur a dhe ku? Kush është aty? Ja maqa, shë. Maqa. Qamëthe, më qamëthe? Zgarda burgjie. Po pra? Po s'ke faj, se punon dy turën që... Kallën nga lëku. O gen, o babem! Tu qi... Tani hi qëtë që të qlirohem. Qo? Lartë. Kik, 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 kik. Po i deshë në kalëmë! Dhe lëshoj si eshi tingu, aha! Duk ishë nësët...